Lulzim Basha mbrëm tregoi se ka përqafuar tashmë një mentalitet bolshevik, pra për të shtypur kokën menshevikëve, ku nuk pranohet që dikush të mendojë ndryshe në partinë e tij, dhe kam përshtypjen që dje la të kuptoj se është i gatshëm dhe preferon më mirë një kasolle ku të jetë pronari vetëm dhe të ketë hipotekë familjare, se sa një grataçel ku mund të ketë edhe aksioner tjerë. Të nderuar të shikues, mirëmbrëma, mirë se erdhët në programin Studio e Hapur, unë jam Eni Vasili. Në mes të polemikave brenda gjirit të familjes së tij politike dhe debateve, dhe në fakt mjaft të forta, ne sot në studio është kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit që pranuat insistimin e studios Hapur, zoti Basha, për të qenë sonte këtu. Jemi në tryezën tonë diskutimit edhe me dy kolegë, Robert Trakiplari, kryeredaktori i gazetës Panorama, gazetës më të madhe në vend. Mirëmbrëma, faleminderit Trakiplari, Lutfi Dervishi, gazetar, emisioni Përballë në TVSH. Mirëmbrëma. Faleminderit Dervishi që jeni me mua. Do ndalemi gjatë, si thash, në zhvillimet e brendshme në mënyrë të veçantë brenda Partisë Demokratike, por edhe komente të tjera politike rreth qeverisjes dhe mbarvajtjes vendit. Okej, fillojmë. Duhet të heqim celularet? Zoti Basha? Unë këtu e kam, po doni edhe heq, si më dëshironi. Një batut për të ilustruar këtë atmosferë përgjimesh që është brenda Partisë Demokratike. Asgjë e re sa i përket politikës, as në Shqipëri, as jashtë Shqipërisë. As Partia Demokratike nuk është për herë të parë, as nuk mund të premtoj që do jetë për herë të fundit, sigurisht që nuk është një akt që nderon askënd, veçanti në mbledhje ku duhet triumfoj mendimi i lirë. Mbaj mend kur kam qenë për herë të parë në Këshillin e Atlantikut Veriut në Bruksel, në NATO, si ministër, ndërkohë kishim marrë apo po bëshim gati të merrnim ftesën, po edhe pasi morëm ftesën dhe nuk ishim antar, ftoheshim të ishim të pranishëm në debatin që bëhet me dyert mbyllura në Këshillin e Atlantikut të Veriut, dhe në sallën e vjetër, se tani ka ndryshuar edhe selia, kanë bërë një seli të re 2 miliardë euro që u bë dhe subjekti kritikave të presidentit Trump gjatë vizitës në Bruksel. Shkruajnë latinisht një thënie që ishte marrë nga afreskët e një kishe, duket ose të katedrales së Milanos ose të Firences. In animus consulendo liber. Dhe kishte madje edhe një, domethënë, një konkurrencë shkollash se çfarë do të thoshte kjo, por thelbi ishte që ne duhet kemi shpirtin e lirë të diskutimit brenda. Dhe shpirti i lirë i diskutimit prevalon vetëm të qenit vërtet në diskutim për të arritur vendimarrjet, që është edhe ngjashmëria këtu midis Këshillit të Atlantikut Veriut dhe Kryesisë Partisë Demokratike, janë organe vendimarrëse, ku merren vendime. Që të arrish një vendim drejt, duhet të kesh mundësinë të shprehesh pa asnjë kufizim. Kjo në fakt është edhe arsyeja prapa të famshmit imunitet parlamentar, ku deputeti nuk mban përgjegjësi për atë që thotë, nuk bëhet fjalë që t'ia fus kodra pas bregut. Bëhet fjalë që të ketë lirinë për të shprehur, dhe këtu mendoj se Liria e shprehjes përfshin edhe lirinë e përgjimit? Këtu mendoj se përgjimi jep një imunitet që të mos kenë problem pastaj. Përgjimi është një atentat ndaj kësaj, sepse nuk besoj se do ketë to efekt, kam i bindur që jo, kam besim të madh tek anëtarët e Kryesisë Partisë Demokratike, siç kam besim të gjithë demokratët, që nuk do të jetë një stepje për të thënë mendimin lirshëm. Por natyrisht që është një akt kundër, është një akt sabotimi ndaj këtij shpirtit të konsulencës, të folurit lirshëm, të jesh vetvetja, sigurisht me përgjegjësinë që të ka besuar ajo trup që përfaqëson këtë rast, përgjegjësinë që i kanë besuar këtyre 50 apo 55 individëve, antarësia prej më shumë se 100.000 antarëve të Partisë Demokratike. Ndaj në këtë kuptim them që është një akt
Ju keni dieni kush që ka kryer një person apo disa? Dhe nuk kam as fare kuriozitet ta mësoj. Mendoj se akte të tilla do kaloj edhe pa ndonjë ndëshkim. Akte të tilla, ne jemi në një proces të rishikimit të shumë dokumenteve themelore të partisë, përfshi statutin, përfshi një kod etike dhe disipline. Për çështjen po hetoni kush? Jo, nuk po hetoj dhe as kam ndërmend hetoj, po ta them haptas. Mendoj se episodet të tilla njësoj si virozat, aq sa të bëjnë keq në një moment, të forcojnë organizmin në të ardhmen dhe e rëndësishme është që Partia Demokratike në kuptimin etik dhe moral merr nga ky incident, siç ka marrë në të kaluarën, ka pas raste edhe më përpara, në pushtet dhe në opozitë, mesazhin e duhur dhe mesazhi është që kjo është diçka që e dënojnë të gjithë, diçka e papëlqyeshme, diçka e turpshme. Zoti Berisha e ngriu ngjelen kur ndodhi kjo, kur ka ndodhur përpara se një herë dim çka ndodhi. Për çimkën. Po, juve në këtë rast, prandaj nuk keni ndërmend. Ishte fare i qartë, autori ishte fare i qartë, ndërsa unë këtu domethënë nuk kam ndërmend për një gjuhë historike, është e rëndësishme është që kemi një ashtu siç mbledhja pati një konkluzion unanim, se kjo është e rëndësishme, nëse flasim për thelbin, mbledhja doli me një konkluzion unanim. Ashtu mendoj se kemi një qendrim unanim që dënon këtë, është një praktik të turpshme. Dhe kjo ka më shumë rëndësi se sa ngjarja që ndodhi. Dakor, po pse nuk e bëni, përderisa ishte një mbledhje që diskutoi për një çështje që ka interes të madh publik, siç është analiza e Partisë Demokratike për rezultatin e zgjedhjeve të 2017, pse nuk e bëni të hapur mbledhjen e Kryesisë? Për një arsye thjeshtë, pyetja qëndron zoti Rakipllari, për një arsye thjeshtë, sepse kjo nuk ishte mbledhja e analizës. Kryesia mori në shqyrtim propozimin për të nisur një proces analize dhe konsultimi me antarësinë, me disa qëllime, jo vetëm analizën e asaj që ka ndodhur, por edhe orientimin nga zgjedhjet për të ardhmen. Siç u thash, që do të përfshijë një numër vendimesh, duke filluar nga riorganizimi, nga ndryshimet statutore, nga forcimi i rolit të antarësisë, çështje që unë kam cekur edhe në këtë studio dhe gjatë debatit për kryetar partie në zgjedhjet e korrikut. Dhe ky diskutim, që duhet çonte në një vendimarrje, nuk mund të shërbehej nëse kthehej, siç kthehet me dashje apo pa dashje në praninë e kamerës në një shfaqje, ku përpiqemi pastaj të tregojmë një tjetër anë, ndryshe nga ana që kërkohet një takim të tillë. Në një takim të tillë kërkohet thellësia e mendimit, kërkohet afrimi sa më shumë me të vërtetën, që nuk është monopoli askujt, kërkohet vështrimi kritik, dhe këto nuk shërbehen. Prandaj përmenda edhe shembullin e Këshillit të Atlantikut Veriun. Në këto formate mbledhjesh, rëndësi ka që çdo antar i kolegjumit, në këtë rast i Kryesisë Partisë Demokratike, të ndihet 100% i sigurt dhe rehat me veten për të thënë atë që ai apo ajo mendon me përgjegjësinë politike ku është investuar, sepse ne me vërtet jemi aty si persona, po jemi në atë kryesi, unë i pari si kryetar dhe çdo antar i kryesisë me përgjegjësi politike dhe kësaj i shërbehet duke i ofruar pikërisht mundësinë për të shprehur pas një reperkusion, pas një pasojë kuptimin negativ të fjalës, qoftë kjo edhe në kuptimin e komenteve publike. Natyrisht Partia Demokratike ka dhe mbledhje të hapura. Ka mbledhje Këshillit Kombëtar, mbledhje të Kuvendit të Partisë Demokratike, që është edhe organi më i lartë vendimarrës, janë mbledhje publike. Dhe sipas kërkesës që mund të ketë. Këshillit Kombëtar keni një 3-4 vite se keni mbledhur. Shumë kemi, është e vërtet. Po pse? Dhe themi që mos ta kaloj, domethënë, duke thënë thjesht që është një vazhdim i një tradite që duhet të ndërprehet dhe do të ndërprehet. Mënyra se si konstituuam forumet në 2013-ën, bëri të mundur që Këshilli Kombëtar të përbëhej nga një korpus i madh të zgjedhurish në funksione të tjera, atë që i themi ex officio, sipas detyrës. Pra antarët e Këshillit Kombëtar janë gjithë antarët e Kryesisë. Antarët e Këshillit Kombëtar është i gjithë grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Antarët e Këshillit Kombëtar janë të gjithë kryetarët e degëve. Po përmend 3 kolegje me cilat unë kam takime të rregullta, me grupin parlamentar të paktën një herë në javë, me kolegjin e kryetarëve si rregull një herë në muaj, ndoshta më shpesh gjatë periudhës së aksionit politik në çadër, ndoshta pak më rrallë para saj, me antarët e Kryesisë po kështu në mënyrë pak a shumë frekuente. Kështu që në këtë kuptim, ndonëse Këshilli Kombëtar nuk është mbledhur në një sallë të vetme, vendimarrja ka kaluar pothuajse gjithmonë përmes quorumit të Këshillit Kombëtar. Po ky nuk është justifikim. Fund Këshilli Kombëtar duhet të mbledhet në rishikimin, jo, të themi në rishikimin e këtyre po të mbledhje, po në rishikimin e këtyre dokumenteve, që thoni ju të statutit, do ta rishikoni këtë idenë e Kryesisë me 55 veta, për shembull, ndoshta nuk është funksionale edhe nuk e them vetëm unë, po edhe antarë të vjetër të Partisë Demokratike këtë e thonë. Dhe mirë që jeni thelluar kaq shumë çështje organizative të vendimarrjes Partisë Demokratike, të forumeve vendimarrëse të Partisë Demokratike, po ka një shkollë mendimi që kryesia është tepër e madhe për të menaxhuar një veprimtari normale.
Nuk duhet harrosh që qëllimi i një kryesie kaq të madhe në vitin 2013 ishte pikërisht për të bërë vend përfaqësimit sa më të gjerë të gjithë flukseve dhe gjithë potencialit njerëzor të Partisë Demokratike. Dhe për këtë arsye u arrit një kryesi e cila kishte kryesinë parlamentare, kishte departamentet e Partisë Demokratike plot 22 prej tyre, kishte një sekretariat të zgjeruar dhe një numër funksionesh tjera të trupave klasike apo të reja të Partisë Demokratike, siç është Fondacioni për Liri dhe Demokraci. Do ta shkruani edhe një juaj dëshamir sheje, shprehur pak a shumë për të njëjtën gjë, 15-20 antar ishte propozimi. Jo, nuk s'mund të them fare sot në do të ketë 15, 20, 55 apo 150 antar, sepse mendoj që ky është se ju po shikoni edhe statutin, e shikoni këtë mundësi për ta Ska diskutim që po, dhe procesi po nisë. Domethënë, një grup pune do të caktohet shumë shpejt për të nisur propozimet, për të mbledhur dhe për të përgatitur propozimet për ndryshimet statutore. Dhe ky proces do të ecë paralel me konsultimin që po nisim me bazën demokrate. Pyetja e fundit për statutin dhe dua të rikthehem më pas me ngjarjet e mbledhjes, e cila është debatuar dhe polemizuar aq shumë, po meqense jemi këtu te ndryshimet në statut, kapitulli kryetarit do të preket edhe ai me ndryshime, do përcaktohet për shembull, dhe po citoj, është shkruar kryetari largohet kur mbet zgjedhjet? Nuk mund të them sot se çfarë përcaktimesh do ketë për kryetarin, për kryesinë apo për funksionet veçanta brenda Partisë Demokratike. Natyrisht qëllimi i një partie politike nuk është të largojë kryetarin, por të fitojë zgjedhjet dhe të përfaqësojë vullnetin e qytetarëve përmes alternativës që ajo përfaqëson. Dakor, por edhe ndaj përgjegjësitë apo jo? Sigurisht që po. Kjo është një balancë që partitë politike në Shqipëri, akoma më rëndësishme në ato vende me traditë partitë politike, zgjidhin gjithmonë në favor të mobilizimit të gjitha forcave, të gjitha fuqive, të gjithë intelektit, të gjithë potencialit për të fituar zgjedhjet, jo për të larguar apo për të mbajtur me zor kryetaret në pushtet, në krye të partive, po pikërisht për të fituar zgjedhjet, për të çuar përpara alternativën, vlerat, programin e vet politik, ekonomik, social që partia përfaqëson si një grupim vullnetar njerëzish me ide për ndryshim. E vetmja gjë që mund t'ju them është që unë personalisht ju kam premtuar demokratëve ngarën e korrikut dhe do të përpiqem fuqimisht me gjithë çfarë mundem, si Lulzim Basha, natyrisht duke respektuar mendimin dhe e çdo kujt tjetër dhe duke respektuar në fund vendimarrjen që i takon Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike, që Partia Demokratike të dalë nga ky proces sa i përket vendimarrjes brenda saj me modelin më demokratik që i është ofruar deri më sot Shqipërisë nga ndonjë parti tjetër politike. Dhe me këtë kam parasysh kalimin e vendimarrjes për zgjedhjet e deputetëve, zgjedhjet e kryetarëve të bashkive dhe zgjedhjet brenda partisë sa më afër anëtarëve të Partisë Demokratike. Një përgjim që se keni mbajtur dhe simpatizantët e Partisë Demokratike të kenë mundësinë. Një përgjim që e keni bërë dhe më parë, është vërtet? Po, është vërtet, e kam bërë 2013 dhe realisht e kam patur, siç e kam dhe sot, bindje të thellë, është bindje e ngulitur në atë që unë jam dhe besoj që çfarëdo të metash dhe problemesh që sjell demokracia zgjedhje më të mirë nuk ka, dhe se një vendim i marrë nga një trup më e madhe gabon gjithmonë më pak se një vendim i marrë nga një trup më e vogël apo nga individ. Por 2013 në ato kushte dhe në vendimet që rodhen pas saj, ka patur edhe një fluks të fuqishëm njerëzish që mendonin që një proces demokratizimi dhe dekoncentrimi total të vendimarrjes ka antarësia e Partisë Demokratike mund të sillte edhe efektet e kundura të dëshiruara. Dhe nuk mund paragjykoj që e kanë bërë këtë për të ruajtur pozitat apo influencët e tyre në vendimarrjen e Partisë Demokratike, sepse për shembull Partinë Popullore Europiane, ku ne bëjmë pjesë, ekzistojnë të dyja modelet. Dhe ky model, të cilin unë përqafoj dhe që realisht e besoj si një zgjidhje brenda Partisë Demokratike dhe si një zgjidhje pastaj përmes Partisë Demokratike për vendin, është një model që faktikisht Partitë Konservatore Europiane vetëm sapo kanë filluar ta aplikojnë. Kujtoj këtu kolegët tanë në francezë, republikanët, që e bën për herë të parë tani për zgjedhjen presidenciale. Ndërkohë që është një praktikë e ngulitur thellë në kulturën amerikane, që është fare e veçantë nga kultura europiane, po mendoj që Shqipëria ka gjithë predispozitat dhe ka nevojën e jashtëzakonshme ta thellojë, e jo ta zbraz enën e demokracisë, pjesëmarrjen e njerëzve, pjesëmarrjen e qytetarëve në marrjen e vendimeve. Sot problemi kryesor që kemi. Do ishte partia e parë që e bënin këtë në Shqipëri edhe mbetet. Ky është qëllimi, kjo është ambicia që të ndryshojmë vendin, që me të vërtetë ato që ne besojmë bën përmes votës qytetarëve, përmes përkrahjes qytetarëve të bën realitet, përmes qeverisjes Partisë Demokratike, duhet ta nisim nga ndryshimi brenda vetes. Rikthehemi pak tek ajo mbledhja për cilën po flisja. Përpara se të jap zoti Dervishi fjalën më një herë, një pyetje për një përgjigje ndoshta të shkurtër, është e vërtetë që ka patur konfrontime fizike ose tentativa të tilla brenda mbledhjes? Jo, nuk ka patur konfrontime fizike.
kjo është një fryrje e bërë me qëllim apo pa qëllim, pastaj mbet për të gjykuar se fakti që në një moment shumë kritik për vendin, për shqiptarët, një gjendje realisht lemeritse ku ndodhet vendi në gjitha aspektet, besoj do kemi rastin të flasim për këtë, vëmendja në mënyrë disproporcionale drejtohet vetëm nga opozita. Natyrisht një pjesë e kësaj vëmendje unë e mirëpres me kënaqësinë më të madhe sepse tregon diçka tjetër në subkonsciencën e çdo kujt që zgjidhja pritet nga opozita, pritet nga Partia Demokratike. Që kjo qeveri është e konsumuar akoma pa filluar detyrën dhe nuk presim asgjë të re nga kjo. Por këtu ka dhe tekalime. Ka ndodhur diçka e cila nuk duhet ndodhte, shpreh keqardhjen e thellë që ka ndodhur, në një debat i cili kaloi kufit e etikës, në kuptimin e, domethënë ndërkohë që njëri fliste tjetri ndërpriste, pati një moment tensionimi, por s'ka patur asnjë moment dhune fizike. Dhe nuk ka patur momente të tilla, 4 vjet të drejtimit të Partisë Demokratike nga unë, deri më sot nuk ka patur momente të tilla. Ky sigurisht ka qenë një moment i tejkaluar, moment që nuk duhet ndodhte, dhe që pastaj dominoi ciklin e lajmeve dhe përmbysi lajmin kryesor që Partia Demokratike, kryesia e Partisë Demokratike doli me një vendim unanim nga mbledhja. Po kjo pastaj është një çështje tjetër, se unë s'kam marrur të analizoj redaksit e lajmeve. Ju kujtoj se kundërshtari politik ka pasur probleme shumë të thella në kolegjialitetin e vet, më në 2009 që për pak momente lajmet raportuan edhe nxjerrjen e armëve në kryesinë e Partisë Socialiste. Partia Demokratike në këtë kuptim ka qenë dhe mbetet një parti e hapur për kritikën, për mendimin kritik. Kjo reflektohet dhe u reflektohet edhe në debatin e kryesisë. Ndjesia ime dhe me sa pyeta disa prej antarëve të kryesisë pasi mbaroi mbledhja, i pyeta dhe më erdhëm thanë dhe vetë, ishte që mbledhja ishte jashtëzakonisht e lodhshme, me shumë tension, me shumë debat, po që njerëzit ndjeshin mirë pas mbledhjes dhe ndjeshin veçanti mirë për faktin që pati vërtetësi, pati debat, pati edhe përplasje dhe pati një vendimarrje e cila u mbështet në mënyrë unanime nga çdo kush që ishte pranishëm mbledhje. Që ka, më fal për ndërprerje, që ka debat në PD, kjo është gjë pozitive zoti Basha, se s'para e kemi pasur këtë luks, po më përpara, por dhe kjo është ndoshta një risit e drejtimit tuaj, por çështja është cilësia e debatit. Tu është gjithë çështja, pra se ka pas cilësi të debatit dhe prandaj po e theksoj edhe një herë që një kryesi me 55 antar, nuk e di se sa, prandaj po them që çfarë ka në një gjë për të ndryshuar, për të rritur cilësinë e debatit brenda Partisë Demokratike. Nuk mendoj se cilësia e debatit është çështje numrash. Por jam dakord me ty që menaxhimi i debatit me 55 antar të një forumi është më i vështirë se sa me 20 apo me 25. Edhe për tensionin që u krijua, që mos këtu ishte çështja e cilësisë së debatit, pra. Ky tension prandaj u krijua, për shkak të cilësisë. Jo, nuk mund të them. Jo, mendoj që këtu ke një konkluzion jo të drejtë. Ky është mendimi im jashtë, kjo është çështja. Çfarë cilësia e debatit? Jo, unë mendoj që tensionin e solli cilësia ulët e debatit, sepse rasti do kishin cilësi më të lartë debati, nuk do të kishte shkuar tek ajo pjesa e tensionit. Me kuptoj çfarë do të thuash. Mendimi im është ky, që natyrisht një debat me, siç e the vetë, me 50 apo 45 antarë ishte pranishëm, se kishim edhe mungesa. Pas një situate tensionuar, një situate të vështirë, ku gjendet opozita, Partia Demokratike, ku është disa antarë cilësorë të kryesisë kanë dhënë dorëheqjen, prandaj po them. Po. Pra, në një gjendje të tillë të vështirë ku ndodhet opozita, Partia Demokratike, natyrisht që tensioni reflektohet edhe më shumë në një mbledhje të parë të kryesisë, siç ishte ajo pas zgjedhjeve të 25 qershorit. Por në tërësi debati ka qenë cilësor. Dhe cilësia e debatit nuk varet nga numri i atyre që angazhohen në debat, por nga motivi i tyre. Dhe e fundit që dua të them për këtë është që motivet e çdo kujt në atë sallë, për sa mund gjykoj si kryetari i Partisë Demokratike, ishin për të pasur për të dalë nga ajo mbledhje dhe nga procesi që nisim sa më të fortë, sa më të bashkuar në përballjen kundër kundërshtarit ton politik. Ervishe. Zoti Basha, sot është 25 shtatori, janë 3 muaj nga dita e zgjedhjeve ku do të bëjë një disfat elektorale. Ka një sër pyetje që kanë të bëjnë tepër me të ardhmen e Partisë Demokratike se sa me të shkurën e saj. Është kohë e mjaftueshme për të kaluar në gjykimin tuaj traumën elektorale? Si mendoni që do të bashkoni flukset e Partisë Demokratike, sepse është një sekret që dinë gjithë që flukset demokratësh nuk janë afër PD-s për një apo disa arsye. Objektivat tuaj parlamentar për 4 vitet të ardhshëm, çfarë synon grupi i Partisë Demokratike për të arritur, dhe në kuptimin personal, ju tashmë jeni për herë të parë në parlament dhe nëse krijojmë një situatë hipotetike,
në cilësinë e debatit që përmendi Rakipllari. Do të thënë, a nuk do të fitonte më shumë PD-ja në cilësinë e debatit nëse do të kishte aty Topallin, Patozin, Bregun, Imamin, investime të konsiderueshme të Partisë Demokratike në dekada. Dhe krahasuar tashmë me cilësinë aktuale të grupit parlamentar që nga debatet e para dukshëm çalon. Me cilën pyetje do të nga e fundit që sepse të tjera do të kemi mundësi për gjatë gjithë emisionit. Po. Angazhimi në betejë politike përfshirë debatin parlamentar është çështje përkushtimi, është çështje përvoje, është çështje dëshire, është çështje vullneti, është çështje energjie. Është aftësie besoj. Edhe aftësie sigurisht. Pra, mungesa e njërit prej këtyre komponentëve duket qartë. Në qoftë se marrin përvojën, mendoj që për grupin parlamentar, ku gjysma e anëtarëve janë për herë të parë në atë sallë si deputet, nuk mund gjykohen është e padrejtë gjykohen me pjesëmarrjen në një debat, sa ata vetëm një debat kanë bërë deri tani. Po kështu nuk mund gjykohen pa krijuar jo thjesht arkivin e tyre të debatit parlamentar, por dhe përvojën e nevojshme që do të tregojë se cila është thellësia e vërtet politike, intelektuale. Një gjë është e sigurt. Ta e njerëz zakonshëm, në kuptimin janë qytetarë, që vinë aty me vlerat e qytetarit, nuk vinë, e vërtet është që nuk vinë, një pjesë për tyre nuk kanë përvojë të gjatë politike, po janë njerëz të spikatur në komunitet, nëse vinë nga bota akademike, nëse vinë nga bota profesionale, nëse vinë nga bota biznesit, janë njerëz të cilët kanë spikatur në komunitet. Dhe tani është rradha tyre që të përfaqësojnë pikërisht këto shtresat të shoqërisë, të shqiptarëve të thjesht, shqiptarëve të vërtet, që nuk janë, nuk kanë qenë dhe nuk do të jenë javë për javë, ditë për ditë në dritën e studiove televizive apo në vëmendjen e analizëve, dhe të japin zë pikërisht kësaj shumice dorëmuese të heshtur të shqiptarëve, të cilët ne e dim fare mirë, unë e di, ju e dini, e din dhe kundërshtarët e mi politik, që për një kohë gjatë nuk kanë gjetur dhe nuk gjejnë përfaqësim politikën shqiptare. Ky ka qenë edhe një nga... Këta janë përfaqësuesit më të mirë të shoqërisë shqiptare? S'mo ta them këtë, se po të them këtë do futem në pozitat e Mojsiut, apo të mos futemi në terren blasfemik. Unë nuk marr përsipër, them që këta janë më të mirët. Janë më të mirë se ata që ju lat jashtë? Unë absolutisht nuk marr përsipër të bëj krahasime të tilla. Pavarësisht se kjo mund të kërkohet si një sensacion gazetaresk, secili ka të mirat dhe të këqijat e veta. Politika konsumon. Konsumi politik mund të jetë i përkohshëm, mund të jetë i përhershëm. Politika lodhja mund të jetë e përkohshme, mund të jetë e përhershme. Por politika nuk do të thotë të jesh domosdoshmërisht në sallën e parlamentit shqiptar. Politika zhvillohet kudo, politika zhvillohet edhe në një kafene fshati. Dhe në veçanti për njerëzit me përvojë politike, politika nënkupton një angazhim të përhershëm civil dhe qytetar, civik dhe politik, pavarësisht prej funksionit që kanë një parti politike. Në veçanti njerëz që kanë pasur mundësinë, ju është dhënë mundësia nga një forcë politike, madje edhe të qeverisin, kanë një potencial, kanë një pritshmëri shumë më të lartë se sa të tjerë, të cilët e kanë për herë të parë le të themi debutin si parlamentar. Jo, dakor, po mbas 10 vitesh ju për shembull kontriboni në një parti siç është Partia Demokratike dhe kryetari do të ulinte jashtë në një situatë hipotetike, do ishte thjesht për ju ta vazhdonit politikën kafene? Do ju vinte keq që nuk jeni në parlament mbas kaq vitesh në parlament? Kafeneja nuk është hapësira vetme. Jo. Veçanti në një parti të madhe siç është Partia Demokratike me nevoja të mëdha, ku një nga nevojat më të dukshme është që njerëzit që kanë spikatur dhe kanë përfituar nga Partia Demokratike 20 vjet. Partia Demokratike ka nevojë për përvojën e tyre, ka nevojë për angazhimin e tyre, ka nevojë për angazhimin e tyre në kuptimin pozitiv të fjalës. Ka nevojë të rinj. Pra, është ftesë për ju. Por ju po i bëni një ftesë këtyre njerëzve që keni lënë jashtë listave? Nuk ka nevojë për një ftesë sot, sepse ky ka qenë qëndrimi im për herë. Ajo që dua të them është që lista është një komponent i angazhimit politik. Dhe për ata që kanë pasionin, energjinë, vullnetin për kontribuar për Partinë Demokratike, e cila ka ekzistuar e do të vazhdojë të ekzistojë pavarësisht se kush është kryetari i saj, nuk ka asnjë pengesë dhe nuk mund të jetë kurse si pengesë qenia apo jo deputet. Qenia apo jo deputet është një pengesë artificiale. E kuptoj, tani që jemi sinqert që në një moment parë mund të jetë demotivuese, sepse të qeni deputet sjell mundësi më të mëdha, por nga ana tjetër, avantazhi i çdo kujt me përvojë politike. Dhe s'është hera parë që persona, për shembull, mos përmendim emra, do kalojmë pastaj në rrafshin personal, ka pasur Partia Demokratike, edhe këto 4 vite, persona me angazhim të jashtëzakonshëm parlamentar dhe qeveritar, të cilët nuk kanë qenë deputet, por nuk kanë pushuar një çast të vetëm të kontribuojnë për Partinë Demokratike. As angazhimi në parti, as karriera, fundi i karrierës politike nuk përcaktohen nga të qenit apo jo antar i grupit parlamentar. Grupi parlamentar përfaqëson
dhe duhet përfaqësojmë këndvështrimin tim, bindjen time, një qarkullim, një rinovim të përhershëm të elitës politike parlamentare, por elita që Partia Demokratike ka ndërtuar 27 vite nuk mund të matet nëse je apo nuk je në atë sallë. Dakor, po këto kanë qenë, do ta mbyll më njëherë. Këto kanë qenë disa nga akuzat që u kanë bërë edhe në mbledhjen e Kryesisë. Kemi edhe një sinkron, po ndoshta unë e perifrazoj për të mos humbur kohë, të zotit Imami, i cili ndër të tjera ju thotë, pikërisht nga përgjimi për cilin flasim, pse nuk kishim nevojë për bashkim para 6 muajsh, po kemi sot. Sepse ju e keni vendosur këtë, unë jam i hapur për bashkëpunim, por duhet na japësh prova pse duhet të të besojmë. Po. Tani, unë nuk kam ndërmend të riprodhoj këtu atë që i thash zotit Imami, besoj se përgjigjja ime është përgjigje e plot dhe shteruse ndaj problemit që zoti Imami ngriti. Si ishte përgjuar? Si? Që ishte pa përgjuar kjo pjesë. Po çfarë si ka? Unë për një transparencës mund t'ju them që bashkimi, ja, thelbi përgjigjes time është bashkimi nuk mund të jetë fizik. Do të jetë një bashkim shpirtash, bashkim moral, bashkim politik. Sepse ti je në një sallë apo në një aktivitet politik, apo qoftë në një miting, nuk do të thotë, nuk është ky bashkimi. Po si do inspironi ju e keni prishur kaq shumë shpirtin e tyre? Ata ju kanë thënë që e keni thyer shpirtin e tyre me atë që keni bërë. Tani domethënë unë e kuptoj që ka njerëz të lënduar këtë proces. Po atëherë si do bashkohen? Kjo është ideja. Kjo thotë, këtë thotë zoti Imami. Po bashkimi është që të jemi grup parlamentar nuk do bashkohemi kurrë. Jo, si tu besoj? Po unë besoj, ja t'ju them. Unë besoj, Partia Demokratike nuk lindi dje. Po ju them edhe një herë, Partia Demokratike kanë ikur dhe kanë ardhur në grupin parlamentar figurat Partisë Demokratike që kanë dhënë kontribute të shquara më parë. Nuk është përcaktues për bashkimin qenia apo jo në grupin parlamentar. Përcaktues për bashkimin është qëndrimi që kemi ndaj vlerave që na bëjnë demokrat. Çfarë na bëjnë ne demokrat? E para punës besimi patundur te liria e individit. Tek demokracia, pra tek mundësia që qytetarët të zgjedhin dhe të shkakojnë qeverit, pushtetin. Tek drejtat individuale, drejta pronës, e drejta fjalës, e drejta besimit. Tek besimi ideologjik, se një qeveri e vogël, e përballueshme për taksa paguesit shqiptar, e taksave të ulta, e shpenzimit taksave për qytetarët dhe jo për veten e vet. Tek qëndrimi ynë ndaj arsimit, tek qëndrimi ynë ndaj shëndetësisë, tek qëndrimi ynë ndaj fermerëve, tek qëndrimi ynë ndaj studentëve. Këto janë vlerat dhe programi dhe parimet që përbashkojnë demokratët. Jo të qenit apo jo në një grup parlamentar, sepse Partia Demokratike është shumë e madhe. Po do ta jap fjalën. Sa po thatë, po të ishte për grupin parlamentar nuk do bashkohemi kurrë. Çka do thotë që nuk ka pendes. Po jo, nuk është puna këtu. Shiko, ta themi pak më qartë. Grupi parlamentar të marrim skenarin më totalitar. Marrim skenarin më totalitar. Partia Demokratike fiton 140 vende në Parlamentin Shqiptar. Të 140 e merr Partia Demokratike. Janë të mjaftueshëm në 140 vende për të bashkuar Partinë Demokratike rreth grupit parlamentar. Për ata personat, s'ka shkim, nuk keni penduar. Jeni penduar apo jo? Unë reflektoj për gjithçka dhe natyrisht në këtë proces kam dëgjuar edhe publikisht edhe privatisht kritika dhe qëndrime kritike ndaj vendimeve që unë kam marrë. Në cilët një ndër vendimet më të vështira, ndoshta më i vështiri, ka qenë vendimi për listën e grupit parlamentar. Dhe padyshim kjo ka nisur një proces reflektimi brenda meje, akoma po dal nga procesi. Si shfaqet reflektimi tek lista? Si? Si shfaqet reflektimi juaj për listën e bërë? Cili është reflektimi im për këtë listë? Po. Ajo është një çështje e imja sot, sepse lista është kjo dhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike është ky. Po ju kur thoni reflektoni çka keni parasysh? Unë kam parasysh këtë, atë që thash ditën e parë. Çfarë bëre me listën? Atë që thash ditën e parë që për Partinë Demokratike, kjo është hera fundit që kryetari i Partisë Demokratike bën listën e deputetëve. Që për mua këtë e tutje, dhe ky është një vendim që nuk më takon vetëm mua, po besoj se do të ketë mbështetje plot nga demokratët. Lista e jashtme e deputetëve të Partisë Demokratike është listë e dalë nga antarësia e Partisë Demokratike. Dhe kjo është garancia dhe ftesa për çdo që ndihet i lënduar nga lista e 22 majit. Shumë e qartë kjo, zoti Basha, por çështja që ndron këtu. E para njerë, grupi parlamentar është vizioni i juaj për përfaqësimin më të lartë të kësaj partie. Pra, grupi parlamentar është përfaqësimi më i lartë politik i Partisë Demokratike. Dhe ju keni përzgjedhur aty një ekip që keni menduar juve që ta bëj këtë punë më mirë se sa të tjerët. Sepse ju takon juve të ta bëni këtë gjë dhe pastaj juve po ashtu juve të jepni llogari dhe të gjykojeni për këtë pjesë. Dhe juve përzgjedhët këtë ekip që keni përzgjedhur dhe keni lënë jashtë ata persona që keni menduar ju të lini jashtë nga ekipi më i lartë politik i Partisë Demokratike. Tani çështja është që ju e keni bërë këtë gjë në të mirën e Partisë Demokratike apo jo? Pra keni përzgjedhur një ekip për të mirën e PD-s dhe keni lënë jashtë ata sepse do mendonin që ishte për të mirën e PD-s. Pra, çështja është, pyetja ime është që si ju rezultoi kjo përzgjedhje që bët? Ju rezultoi pozitive, ju rezultoi me sens apo ju rezultoi pa sens? Sepse një nga rezultati i zgjedhjeve nuk ju dha të drejtë, ose
ose ta shpjegojmë se sa ishte lista pjesë e rezultatit të zgjedhjeve, sa kishin vjedhjet e zgjedhjeve, sa ishte pjesa e programit, sa ishte pjesa e listës. Pra, çështja është që përderisa ju këta persona i latë jashtë kësaj, a jeni i bindur që keni bërë këtë gjë, sepse unë kam qenë një nga ata që kam mbështetur për këtë përzgjedhje që bët. Por çështja është që rezultati nuk ishte ai që pritej. Tani çështja për çfarë bashkimi flisni ju? Për bashkimin që ju bët. Ti marr një nga një. Jo, po është vetëm një pyetje praktikisht. Praktikisht zoti Basha është vetëm një pyetje. Çështja është që ju bët një ekip që mendoni që do të kishte sukses. Zgjedhjet nuk e treguan këtë gjë. Tani çështja është ju bët një gabim dhe po ju kërkoni bashkim këtyre që i lat jashtë, apo ata janë pa peshë elektorale siç ju menduat se do ishin dhe do kërkonin diçka tjetër. Cili është projekti? Premisa është e gabuar. Po. Për mendimin tim. Se ti po thua që rezultati i zgjedhjeve ka të bëjë vetëm me listën. Jo, unë thash, sa ka të bëjë me listën? Po i pyes juve. Pra, sa ka të bëjë me listën? Po. Në mendimin tim, shumë pak. Po. Ka një pjesë, të cilën antarësia do mund ta thotë në këtë proces që sapo nis, ku do të thotë se çfarë roli luajti kandidati në filan zonë. Dhe këtë do ta dëgjojmë edhe nga antarësia. Një proces pa censuruar. Të brendshëm, por të hapur, transparent, ku ata do thonë atë që më kanë thënë dhe mua gjatë korrikut dhe do t'japin verdiktin e tyre, mendimin e tyre për rolin që ka luajtur filan kandidat apo kandidate në procesin zgjedhor, për angazhimin që ka patur, për peshën elektorale që ka patur gjithçka tjetër. Por përpjekja për të lidhur listën me rezultatin zgjedhor mendoj se është e sforcuar. Mos harrojmë se nga vim ne. Ne vim nga një luftë. Ne kemi dalë nga një betejë. Nga e cila shumë kush kishte vënë bas që nuk do dilim gjallë. Betejë ka nisur 4 vjet më parë. Kur parlamenti u mbush me kriminal, kur kriminal në kuptimin domethënë se është bërë fjala njerëz të dalin nga burgu pasi ishin dënuar për drogë, për prostitucion, për vrasje etj, të cilët morën guximin të godasin dhe të kërcënojnë fizikisht anëtarët e opozitës brenda në kuvent. Ne bëm një betejë 2 vjeçare që ky problem s'pari të njiheshte, që shqiptarët dhe faktorin e kombëtar të vëdisoshin se çfarë kërcënimi përbënte ky për Shqipërinë, jo thjesht për deputet të Partisë Demokratike. Dhe vetëm pas 2 vjetësh betejë ja dolëm të kalojmë një ligj, i cili sot është bërë një ligj referencial, të cilit i referohet dhe Europa. Dhe natyrisht është një nga arritjet më të mira të Partisë Demokratike për vendin. Zbatimi i këtij ligji le për dëshuruar. Ky ligj nuk zbatohet sepse e njëjta forcë politike, të njëjtit njerëz që i sollën kriminalët, e mbajnë fatin e tyre të lidhur me kriminalët. Fal kësaj pranie kriminale, Shqipërisë është mbyllur rruga e integrimit evropian. Shqipëria është mbushur me drogë. Nuk është problemi vetëm pjesës dukshme, të atyre që ishin, janë një moment, që ishin apo janë kuvent. Po janë njerëzit të cilët sot kanë dorë gjithçka. Kanë tenderat, kanë lekët, kanë tatimet, kanë doganat, kanë policinë, siç e kemi parë gjatë gjithë kësaj jave në vijim, që nga Elbasani deri në Vlorë. Pra, Shqipëria është në diktatin e bandave dhe derën këtyre bandave për të marrë në dorë vendimarrjen ja hapi politika, ja hapi konkretisht Edi Rama me aleancën që lidi 2013. Ne e pam fare qartë se si kjo ndikoi edhe zgjedhjet e 2015-s, ku disa prej këtyre personave me precedent kriminal u nxorën nga parlamenti u bën kryetar bashkie, dhe pastaj e pam ashiqare në Dibër në shtator 2016-s. Ju e dini fare mirë, nëse ju kujtohet, që menjëherë pas kësaj ne nisëm një proces të brendshëm konsultimi çfarë do bëjmë. Sepse dihet që projekti i tyre i ardhshëm janë zgjedhjet parlamentare. Dhe ishte ky konsultimi i brendshëm i Partisë Demokratike dhe i opozitës që çojnë aksionin tonë për qëndruar në çadër. Përpjekja jonë ishte fare qartë, largoni me Edi Ramën, sepse rrugë tjetër për të garantuar demobilizimin e falangave kriminale që kërcënonin. Quani një dështim çadrën sot, zoti Basha? Rama nuk u largua, zgjedhjet nuk i fituat. Jo, nuk e quaj. Zgjedhjet nuk ishin të lira të ndershme, këtu është gjithë çështja. Nuk e quaj. Kjo ishte kryesore. Nuk e quaj dështim. Pse nuk e quaj dështim? Sepse ne arritëm të ndërgjegjësonim, vëdisonim masivisht shoqërinë shqiptare. Edi Rama ja doli përmes lidhjeve, përmes pse jo, edhe lidhjeve korruptive dhe angazhimit korruptiv edhe të faktorit të disa profesorëve të faktorit ndërkombëtar, ja doli të mbjetonte politikisht. Po thoni që ka korruptuar ndërkombëtar? Po s'ka diskutim ajo, po nuk ka diskutim. Profesorët si këtu në Shqipëri apo në Bruksel? Ka këtu apo në Bruksel apo kudo tjetër. Është fare qartë që ai me vegla të ndryshme duke përfshirë edhe korrupsionin, ja doli të fshihte problemin kryesor të vendit. Korrupsioni materiale keni fjalë. Blerje. Me para. Po, tash të rrim të thelbi. Thelbi është ky. Nuk ka njeri që nuk e beson, domethënë. Nëse Alievi ka diplomacinë e kaviarit, Rama ka diplomacinë e kanabisit. Kjo dihet. Sepse çfarë tjetër mund mbylli gojën për 2 vjet
Vetëm 2 deklarata kemi për drogën. Një të Joseph Dole, dhe një presidentit PPS, dhe një të Gunde Krishbam, kryetarit Komisionit të Punëve Europiane. Basha patët ministrin tuaj 2 muaj me radhë, nuk bëri asnjë deklaratë tillë gjatë zgjedhjeve. Po jo, nuk është puna aty. Diskutojmë atë po duash. Unë po them një të vërtetë dhimbshme. Nëse ju thoni që kjo është e vërtetë që ti zoti Basha po gënjen. Jo, nuk po them këtë, po pse gjatë zgjedhjeve nuk e denoncuat? Po them vërtetën, e vërteta është kjo. Se duhet ta kuptojmë pse në qoftë se do të kishim pasur të njëjtin standard të komunitetit ndërkombëtar si në Maqedoni dhe në Shqipëri Edi Rama do të ishte kryeministër. Mirë po ndodhi diçka tjetër. Deklarata më absurde, si e Zigmar Gabrieli që humbi punën dje, që erdhi këtu dhe foli kundër opozitës, po vetëm drogën dhe krimin nuk i përmendi. Dhe unë pata mundësinë të rri me këtë zotëri, thash nuk do ta kishe bërë këtë deklaratë pa më takuar mua. Të më takoj, dëgjoj argumentet e mia, dëgjoj shifrat dhe faktet e mia, dhe pastaj mund bëj një deklaratë. Kemi dhënë një orë gjysmë bashkë. Ata në legitimitetin e tyre Basha të bëjnë deklaratë. Jo, nuk është problemi këtu, sepse përfaqëson vendet e tyre, kupton dhe shiko. Nuk kërkojmë llogarinë atyre se çfarë mendojnë ata. Absolutisht. Unë po them se çfarë ka ndodhur. Dakor. Unë po them se çfarë ka ndodhur. Dhe ajo që ka ndodhur është të gjitha këto propaganda, lobingjet, faktorët e tjerë të kontrolluar nga qeveria. Po. Patjetër. Siç është media për shembull. Të gjitha këto kontribuan që lëvizja jon mos kulmonte me qëllimin, objektivin që i kishim vënë vetes. Dhe që për Shqipërinë do të kishte ndihmuar shumë, sepse ne nuk arrinim dot. Dhe këtu vim te pyetja tjetër. Po si mund të arrijë një njeri vetëm? Shumica e faktorëve mediatik ishin kundër qeverisë zoti Basha, por ajo fitoi. Nuk jam dakord. Nuk jam dakord. Jo, nuk jam dakord. Domethënë pyet shqiptarët sot të pyeti nëse qeveria është nëse media është pro qeverisë apo jo, po mos tym këtu. Po flasin faktorët mediatik. Po flas për tjetër. Nuk ka gazetar që takoj këto ditë mos më thotë që presioni është i jashtëzakonshëm. Dhe ka ardhur duke u rritur 2 vitet e fundit. Presioni ndaj medias, ndaj gazetarëve ka arritur rekorde. Nëse thelbi asaj që po them është kjo për të arritur te pyetja që shtroi Eni. Po çfarë mund bëj një ministër pastaj? Çfarë mund bëj një ministër i vetëm? Sepse nëse kjo ishte çështje domethënë që një person të çmontonte strukturën kriminale, nuk do kishim kërkuar kurrë largimin e Edi Ramës. Atëherë pse një zgjedhje atëherë? Mos e një zgjedhje. Një sekond. Se kjo është kundër interesit publik atëherë. Po. Nëse zgjedhjet janë të blerë. Që është kundër interesit publik. Është kundër interesit publik të kesh zgjedhje të kapura, të prishura, të blera. Po nëse janë prishur të blera, s'ka mos e njohë opozita, është shumë thjesht. Shiko, qëndrimi im është fare qartë. Fjala ime në parlament kjo është. Kjo është një majorancë fiktive ilegjitime. Është qëndrimi. Zoti Basha. Po mirë, nëse ju keni sugjerim që ne duhet, ja, më fal një sekond. Po një sekond. Shqiptarëve ju sy ka dhënë të drejtën për qeverisë. Nuk e kam thënë këtë. Po atëherë si pra? Po janë vjedhur ose është bërë kjo? Do ta sqarojmë këtë pjesë, kjo është një gjë e pasqaruar. Unë mendoj se Edi Rama nuk ka një majorancë legjitime. Unë mendoj se zgjedhjet e tjera të ndershme, Edi Rama kurrë nuk do të kishte pasur majorancën për të qeverisur vendin. Pra ju mendoni që është marrë fitoria për PD-s? Ta mbaroj dhe pastaj më pyet. Po. Po pra pse kjo? Unë mendoj se angazhimi i bandave kriminale, parave të drogës dhe gjithë faktorëve të tjerë bëri të mundur që Edi Rama t'ia dilte projektit për të tërësuar votën. Ajo që po thoja është që ne insistuam për ta përmbyllur mendimin në largimin e Edi Ramës sepse nuk kishte rrugë tjetër për të garantuar demobilizimin e krimit. Prap krimi do të ishte faktor. Le të themi gjërat ashtu siç janë. Të gjithë ata njerëz që nga fukarejt që i marrin dhe u lidhin syt për të kultivuar drogën dhe pastaj u lidhin syt për ta tharë e për ta ndarë. E deri tek bosët e trafikut. Edhe gjithë qarqet e lidhur me ta nuk kishin arsye të votonin Partinë Demokratike. Partia Demokratike dhe unë i shpallëm luftë drogës se të lutem, ta mbaroj mendimin. Se kjo është një vërtetë e madhe që askush se thot. Kështu që më takon mua ta them studion tënd. Ju e keni thënë disa herë. A mund ta them? Këtë e mbyllët dhe ju gojën në fushat, pa mirë. Mund ta them, pastaj diskutojmë atë. Po këtë po diskutojmë atë. Po. Fakti ka një shpjegim dhe ajo. Po, cili shpjegim? Po shpjegimi është fare i qartë. Shpjegimi është kur futesh fushat, kur merr vendimin për të shkuar në fushat, nuk merresh pastaj me gjëra që demotivojnë potencialisht votuesin tënd. Po projekton energji dhe pozitivizëm. Kjo është shpjegimi. E kam thënë edhe herë tjetër, ndoshta se ke dëgjuar, tani të kthejmë tek thelbi, se s'është ky thelbi. Thelbi është që ne e dinim që kjo ushtri, që mbashte në këmbë me drogën dhe me krimin, nuk kishte si të votonte Partinë Demokratike. Thelbi është që Partia Demokratike u fut në këtë betejë dhe unë u futa në këtë betejë për të bërë një shërbim vendit, për të bërë një shërbim shqiptarëve, për të bërë një shërbim fëmijëve të shqiptarëve, për të bërë një shërbim gjithë secilit këtu në këtë studio dhe çdo shqiptar tjetër që mos ketë një vend i cili zotrohet nga bosët e drogës. Po që kjo është antielektorale, antipolitike, ne këtë e dinim nga fillimi. Këtu është ndryshimi. Pse thotë Edi Rama jemi konkurrent dhe unë i them nuk kemi konkurrencë. Se ti je konkurrent do të thotë ndajmë bashkë edhe ngastrat e drogës. Unë po marr Krujen, ti merr Vlorën. Unë po marr Majcinë e Madhe, ti merr Tepelenën. Të ndajmë dhe influencën mbi bandat, ne nuk kemi konkurrencë tillë. Lulzim Basha nuk konkuron që të ketë dominim mbi bandat dhe me drogën.
Prandaj nuk mund të jetë ai konkurrenti im. Dhe nuk mund të jem kurrë konkurrent i tij. Unë konkurroj për diçka tjetër. Unë konkurroj për një Shqipëri europiane, ku të ketë një shtet ligjor, ku ligji rreth parë zbatohet njësoj si zbatohet për njeriu me pushtet, zbatohet edhe për qytetarin më thjesht. Ku policia mos jetë në terrorin e bandave, ta mbaroj, po bandat jenë në terrorin e policisë. Pra, këtu ne jemi në dy pozicione të papajtueshme me njëri tjetrin. Mos bëjmë retorik politike. Ja ta mbaroj e fundit. Dhe për ta përmbyllur, pyetjen që më bërën fillim fare. Cila ishte mundësia jonë? Dy mundësi kishim. Edi Ramën nuk e largonim dot. U bëi qartë, për arsye të ndryshme, komuniteti ndërkombëtar mbajti dy standarde. Gruevski i tha ik, këtë që është kapur me kanabis në dorë, me bandat që i ka akoma, nuk i thanë. Për arsye që i rreshtova tani, se pastaj do më pyes Eni i ke kapur me zhagën në dorë apo jo. Po ndonjë edhe është kapur me zhagën në dorë, ndoshta do dalë. Çështja është kjo, se këtu flasim për idesa shumë më të mëdha, shumë më të gjata, se sa fati im apo thjesht një partie politike, është fati i Shqipërisë. Çështja është kjo. Kur nuk ndodhi kjo, Partia Demokratike çfarë zgjedhjesh kishte? Zgjedhja e parë ishte të mbetej jashtë procesit zgjedhor, dhe për këtë Edi Rama kishte përgati një opozit falsor, një opozit të emëruar, pra vendi në parlament nuk do të kishte asnjë opozit, dhe dyta ishte duke përdorur, le të themi, zemërgjerësinë maksimale që erdhi nga miqtë amerikanë, që ishte një platformë McAllister Plus, po që ishte dhe maksimumi që na u bë i qartë, pra tu erdhi presioni i fundit nga aleatët tanë amerikanë, të shikonte të bënte maksimumin dhe nuk arriti pak. Këtu, ta bëj fare të qartë, nuk arriti pak. Largimi i 7 anëtarëve të kabinetit. Legjitimoj, çfarë arsye ka Edi Rama, të heqë 7 anëtarë të kabinetit përveç se duke pranuar indirekt që po vendi është i kriminalizuar, që nuk ka besim tek ai. Por çfarë arritët ai fitoi zgjedhjet, ju i humbët me një rezultat? Pyetja nuk shtrohet kështu. Pyetja shtrohet çfarë mundësish tjera kishte Partia Demokratike dhe unë në atë çast. Mundësia tjetër edhe një herë ishte të legjitimonim një parlament pa Partinë Demokratike si opozita kryesore e vendit, me një opozit kukull, ku tashmë do ta zgjesoj brenda të institucionit çdo përfaqësues. Kjo është e vërtetë këtu Basha ka plotësisht të drejtë, po ju i keni shërbyer vendit, këtë thotë dhe Rama që ju i shërbyet vendit. Çështja është Rama e thot për arsye të tij. Jo, dakord. Dakord. Nuk e thot për arsye të parimore që shtrojmë sot. Jo, çështja është kjo çështja është që ju vazhdoni të mendoni që Partia Demokratike mund të fitonte zgjedhjet, pra ju është hequr fitorja apo jo, pati disa. Cila është pjesa? Pra kemi realistë në të pjesë. Nuk mund t'i themi njerëzve, ju mund sekretari i opozitës thotë po i thoni shqiptarëve që juve u blet dhe unë nuk kjo pak a shumë. Kjo është atëherë cila është analiza? Ky është një për te kësaj. Analiza është kjo, sigurisht pati disa faktorë. Siç tani sa thash nuk ishte vetëm lista. Padyshim ka patur disa faktorë, të cilët kanë kontribuar në rreshtimin elektoral të shqiptarëve. Por faktori përmbysës ishte shitblerja votës. Ajo që bëri diferencën e madhe në konfigurimin politik, ajo që i dha Edi Ramës mazhorancën për të qeverisur i vetëm, nuk ishte as vota, as bindja shqiptarëve, por ishte faktori i shitblerjes votës. Pse nuk e dokumentohet? Vazhdon të shërbej vendit njohja i palë zgjedhjeve të më duket se po janë gjëra të thëna të stafana. Sapo të thash, ne e konsiderojmë Partia Demokratike, unë kam shprehur fjalën e parë opozitare në parlament që kanë mbajtur seancën e parë parlamentare. E kam shprehur fare qartë, për ne kjo është një mazhorancë fiktive, për ne kjo është një parlament ilegjitim, i cili, po të citoj edhe një herë atë që thash. Po legjitimon duke shkuar ti aty, duke shkuar opozita në parlament. Cila është këshilla jote? Këshilla jote është që mos shkoj në parlament. S'kam asnjë këshill, unë jam gazetar, nuk. Atëherë, më dëgjoj pak. Nuk kam këshilla për këtë pjesë. Do se është shumë e thjeshtë të thuash pse bën këtë dhe mos thuash fare se çfarë mos ofrosh asnjë alternativë. Dy alternativa ka. Alternativa parë është alternativa politike. Partia Demokratike vazhdon të funksionojë si një parti politike. Me këtë proces që kemi, do jemi edhe më demokratik, edhe më modern, edhe më të reformuar. Këshilla ime ishte do pranoja humbjen edhe do pranoja gabimet që kanë bërë, dhe do bëja një program tjetër, jo atë me jo atë nuk mund ta ndërpresësh mendimin tim, sepse të erdhi mendimi ty. Jo, dakord. Tani më dëgjoj. Meqense ma kërkove. Jo. Nuk është kjo. Po. Ti thua do të njohësh zgjedhjet, unë po të them që ne e konsiderojmë të një parlament ilegjitim dhe një mazhorancë fiktive. Unë i kam bërë thirrje që të dorëzoj menjëherë sendin e vjedhur. Cili është sendi i vjedhur? Është vullneti i shqiptarëve. Si ta dorëzoj? Me reformën elektorale, duke bërë të mundur që ne, spari përmes votimit elektronik dhe numërimit elektronik, të asgjësojmë disa prej instrumentave me të cilat shndrohet, blehet, tjetërsohet vota shqiptarit, dhe kjo në vetvete është e pamjaftueshme, natyrisht duhen dhe hapa të tjerë, të cilët nëse ka vullnet politik, ndërmerren dhe jepet fund turpit të Europës, që është shitblerja votës në Shqipëri. Ka dy rrugë për ta bërë këtë betejë. Njëra rrugë është rruga politike.
Rruga tjetër është rruga parapolitike, se ku na çon mund na çojë edhe në majt malit. Po kjo s'është më parti politike pastaj, nuk është më roli një partie politike. Nëse doni, e mbarova. Nëse doni që t'i bëjmë thirrje njerëzve për kryengritje të armatosur, apo për organizime paramilitare, apo për nuk jam për këtë, sepse thashë edhe një që unë mendoj që Partia Demokratike nuk mobilizoi elektorë, nuk pati vota. Partia Demokratike është për të thënë që jam që shumicë, nuk provoj që ishte shumicë këto zgjedhje. Po ke drejt për këtë, absolutisht. Dhe këtë është s'ka drejt për kryengritje, sepse ishte pakicë. Jo, po nuk është kjo çështje. Kryengritja nuk kërkohet vetëm kur ti ke bindjen se të kanë vjedhur fitoren. Kryengritja kërkohet edhe kur ke të drejtë. Kur çdo e drejtë dhe liri kushtetuese dhënohet. Po duhet mobilizoshin shumicë. S'ka rëndësi se çfarë duhet bësh, po flasim parimisht. Dhe parimisht ne kemi zgjedhur rrugën politike. Kemi vënë të parën reformimin e sistemit kalbur politik. Një sistem politik i cili sot ka denigruar në një bashkëqeverisje të një grushti politikanësh, që bëhen gjithmonë më pak, gjithmonë më të pushtetshëm, me një grusht kriminalësh që po kështu bëhen gjithmonë më pak, gjithmonë më të pushtetshëm. Palestinë interesante. Të pyetje se nuk ka minuta të kalojmë në një absolutare. Atëherë çfarë do bëjmë? Jemi në një kurs të pa evitueshëm për plasje dhe zgjidhja e kësaj vjen vetëm përmes dy mënyrave. Ose të pranoj një reformë të vërtet zgjedhore që e kthen sendin e vjedhur të qytetarit, që jep mundësinë qytetarit të vendosë me votë, dhe vetëm atëherë do të kemi qeveri që do t'i përgjigjet qytetarit, pse s'përgjigjet qeveria sot, sepse nuk e ka marrë, nuk votën e ka bler, votën e ka marrë me 1000 makinacione, nuk ndihet llogaridhënëse para qytetarëve. Në momentin që asgjësohet marrëdhënia qytetar-qeveri, asgjësohet përgjegjësia e qeverisë. Rruga e dytë është një përplasje pa evitueshme midis atyre njerëzve që besojnë tek liria dhe demokracia dhe një qeverie uzurpatore të vullnetit njerëzve. Okej, ta pyetjen unë atëre, po flisim për denoncime dhe për faktin që nuk është dokumentuar. Një akuzë e tillë është bërë dhe nga zoti Maltezi gjatë mbledhjes Kryesisë, perifrazoi, ne nuk kemi dosje, themi që Rama i degeneroi zgjedhjet dhe jam dakord, por nuk na falet, ne nuk i dokumentuam këto gjëra. Në 2001 PD-ja ka patur vetëm një kompjuter dhe arriti të ndronte kursin kur OSB-ja moi votën e saj etj. Ka ndonjë të drejtë këtu për faktin që nuk u denoncuan dhe nuk u dokumentuan këto gjëra? Procesi dokumentimit të vjedhjes së zgjedhjeve është pak më i vështirë se sa procesi dokumentimit të plagëve në trupin e aktivistëve të opozitës. Jemi dakord për këtë? Pra, 2001 nuk bëhet me dru, me polici. Po, domethënë unë kam qenë pjesë e ekipit në 2001 që mori përsipër të ndihmonte në përgatitjen dhe në shpërndarjen e raportit për dhunimet fizike që u bën përfaqësuesve antarëve të opozitës militantëve. Si ndodh shitblerja votës? Shitblerja votës, për paradoks të ndryshimeve ligjore që po kështu propozuam dhe u miratuan, është një proces jashtëzakonisht i fshehtë. Ndodh brenda shtëpive të qytetarëve ose në ambientet sigurta ku rrallë herë depërtojnë kamerat në një emisioni investigativ. E qartë, okay. Fakti që ishte e vështirë pra ta dokumentonin. Jo, prit të ndalemi, se kjo është e rëndësishme. Se si do ta zgjidhim të problemin e të ardhmen. Ne kemi kam një reflektim këtu. Ne kriminalizuam shitblerjen e votës. Tham që kush blen vota do shkojnë në burg. Pastaj tham edhe kush e shet votën do shkojnë në burg. Kjo e dyta natyrisht nuk ndihmon. Sepse ne nuk e kemi rrugën e hapur për të shkuar një fukaraj që ka marrë 50, 100, 200, 300.000 lekë dhe themi hajde denoncoje Hoxhaje. Kush ta ka ble votën, se kjo i shërben demokracisë, ai shkon në burg. Paradoksalisht ne duhet të shkonim në drejtimin tjetër. Shteti duhet të shkonte në drejtimin tjetër, i thoshte kush denoncon shitblerjen e votës do marrë edhe një herë aq lekë nga shteti. Po them kuptimin qesharak fjalës. Në vitin 1991, thelbi është ne nuk kemi një mekanizëm për të evidentuar qartësisht problemin më të madh që është shitblerja e votës. Dhe ky mekanizëm pa ndërtuar një mekanizëm të tillë, pa gjetur së bashku si shqiptar rreth parë, dhe nuk kam shpresur tek përfituesit të këtij sistemi, që është kryesisht Partia Socialiste, por jo vetëm, ne nuk do të bëjmë përpara. Dervishi kishte diçka shumë? Në 91 ka qenë njëjtë situatë. Pozita e kohës që ka qenë Partia Demokratike ishte përballë faktit që vota blehej me thas mielli dhe thas sheqeri. Dhe atëherë slogani ka qenë shumë i thjeshtë. Merruni thasë të miellit dhe sheqerit dhe mos i jepni votën. Dhe funksionoi. Çfarë kemi këtu shtesë përveç thasëve të miellit dhe sheqerit që kanë funksionuar edhe kësaj radhe dhe parave? Kleringun. Jo, kemi diçka tjetër. Kemi mekanizmin zbatues të blerjes votës, që përbëhet nga falangat e krimit, zoti Dervishi. Edhe merr dhe zbaton që jep. Ne kemi, ta themi shkoqur, ne kemi ushtri të tëra, banditësh, kriminalësh, dhe le të themi të rinj, të cilët përdoren, keq përdoren nga këto gangsterë, sepse janë ushtri, të cilët kanë një dhe vetëm një qëllim, të mbikëqyrin që ai që ka marrë thesin e mbjellit,
ai që ka marrë shukun e parave, të bëj atë që është kërkuar, ose të votoj për subjektin e kërkuar, ose të rrinë në shtëpi siç është kërkuar sipas rastit. Ky është problemi. Zoti Basha, një pyetje. Partia Demokratike është një faktor i rëndësishëm në jetën politike të vendit. Mirë, po që të kthehet një alternativë qeverisë se ka një hendek për 200.000 votash. Situata që ju përshkruat nuk është optimiste në kuptimin që fituesi i zgjedhjeve, duke marrë mirë qenë 100% apo 110% ato që ju thoni, nuk ka ndonjë arsye të rriqet nga taktikat e përdorura. Do të thënë, si mendoni se do e ktheni PD-n në një alternativë qeverisë kur ju thoni vetë që ndërkombëtarët nuk e largojnë, ju si do ta largoni zotin Rama? Nuk e thashtë, unë fola për të kaluarën. Unë fola për një moment për të kaluarën e afërt. Para 3 muajsh. Po pra. Gjërat ndryshojnë. Gjërat ndryshojnë. Shqipëria sot tregon për mirë, ndryshon edhe për keq. Vlerësimin tim, numërimi mbrapsht për qeverinë e Edi Ramës ka filluar ditën që është betuar në kuvend. E para, nuk ka më alibi. Nuk mund t'ja hedhë më fajin as Ilir Metës, as ku e di unë individet e tjerë, të cilët i përdorte si kokë turku, para sa ju takonim. E dyta, gjendja vendit më në fund ka precipituar e vërteta për shqiptarët rreth parë dhe për faktorin ndërkombëtar. Ku ka precipituar për shqiptarët? Për fat keq. Sot pash një dhënë botuar nga disa media, ku thot azilkërkuesit në BE, Shqipëria ja kalon Eritreas dhe Bangladeshit. Pra, të dhënat e 2017-s tregojnë se shqiptarët janë të 6 në listën e azilkërkuesve, ku të parët janë afganët, irakianët, pakistanezët, sirianët, nigerianët, afganët, irakianët, pakistanezët dhe pastaj shqiptarët. Pas tyre vjen Eritrea dhe Bangladeshi. Pra, ky largim masiv i shqiptarëve është treguesi më i qartë për të çdo propagandë se sa keq qeverisë e Edi Rama. Se sa pa shpresë është vendi sot. Se sa e rëndë është gjendja e vendit. Potencialisht këto janë gjithë votat opozitës, nuk janë votat qeverisë. Sigurisht që po. Po jo vetëm. Sepse nuk po largohen vetëm pamundurit, po largohet shtesa mesme, që është motori i shoqërisë. Po largohen profesionistë, po largohen mjekët, po largohen juristët, po largohen financiarët, po largohen arkitektët. Që ka më në favor të kësaj gjendjes për statu quo, për ta vazhduar Rama këtë gjë. Tani ta marrim gjën pak më shtruar se nuk po vëm bast në loto. Ne po flasim domethënë se si do jetë ardhmja e Shqipërisë. Pastaj sigurisht që Edi Rama nuk ka si interes ta ndalë këtë mandje e nxit, siç e ka nxitur në Kukës. Gjysma Kukësit ka emigruar. Gjysma e Kukësit është zbrazur për shkak të politikës së Edi Ramës. Padyshim që këtu ka një politikë diskriminuese, po në tërësi shqiptarët po ikin. Do të ishte guxim i madh nga unë thoja që gjithë ata që ikin janë vetëm djathtë, besoj që shumica prej tyre janë mbështetës të opozitës, pavarësisht prej janë mbështetës të opozitës. Nuk është ky thelbi. Thelbi është që shqiptarët po ikin dhe kjo është prova më e qartë e dështimit total të Edi Ramës. Dështimit total të qeverisë së Edi Ramës. Prova e dytë janë raportet ndërkombëtare. Edhe ju nuk po frymëzoni atëherë, këtë po thoshin kolegët. Do t'i marrim gjërat shtruar. Prova e dytë është faktori ndërkombëtar. Pavarësisht se për 2 vjet ne kemi luftuar për të vetëdijsuar shqiptarët dhe faktorin ndërkombëtar për rrezikun e krimit dhe drogës, dhe kjo, për fatkeq siç e thash këtu, për turp të atyre që kanë përgjegjësi, sepse kanë dhe investime të tyre në Shqipëri, kemi vetëm 2 deklarata, Joseph Dole dhe Gunter Krishba, por kjo ka marrë fund. Kjo ka marrë fund. Europoli, Departamenti i Shtetit, Organizata e Kombeve të Bashkuara, Interpoli, agjencitë ligjzbatuese të policive të vendeve perëndimore, më në fund po thonë të vërtetën, ashtu siç është, që Shqipëria është kthyer në një bazë të krimit të organizuar, nga ku me përfitime marramendse nisin trafiqet dhe ku kthehen pa ndëshkim ata që kryejnë aktivitet kriminal edhe në Europë. Pra, këto janë 2 faktorë, të cilët tregojnë qartë krizën e thellë në cilën gjendet vendi. Në raport me faktorin ndërkombëtar, që ishte edhe pyetja e zotit Dervishi, në raport me qëndrimin e faktorit ndërkombëtar, kjo nuk mundet kurse si në vlerësimin tim, si kryetari i opozitës, si njohës i konjunkturës ndërkombëtare dhe i diplomacisë, nuk mundet dhe po kështu si një bashkëfolës, një interlokutor i përfaqësuesve të komunitetit ndërkombëtar, kam pasur disa takime edhe këto një muaj gjysmë në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë, nuk mundet të mos tjetë parathënia e një ndryshimi fondamental të qëndrimit dhe transparencës së qëndrimit të komunitetit ndërkombëtar, raport me zullumin e madh që përbën qeveria Rama për Shqipërinë dhe shqiptarët, por natyrisht edhe për Europën dhe për vendet evropiane. Një pyetje nga teleshikuesit, si shpjegoni akuzat e forta që janë marrë për Maltezit, a është e vërtetë që kishte premtuar të ishte në listën e deputetëve? Mos të merremi me janë thënë, është thënë këto gjëra, mos të merremi, nuk jemi deri aktiv dhe me teleshikuesit, po apo jo, ja kishte premtuar?
nuk denjoj të futem në këtë lloj ndërveprimi. Personi është thellësisht i keq informuar, ndërsa çështjet që zoti Maltezi ka ngritur në kryesi janë gjitha çështje parimore, nuk janë çështje allishverishësh apo më ke premtuar s'më ke premtuar. Kështu që është thellësisht i keq informuar, nëse është mirëbesim. Që dua ta besoj, po e kam vështirë. Një pyetje e zotit Basha, reformim do të thotë përjashtimi kundërshtarëve? E kundërta. Janë televizionistë që na shkruajnë në emisionin e Hapur. E kundërta, do të thotë mundësi reale dhe e vërtet dhe e prekshme me garanci për çdo, pavarësisht prej dakordësimit apo jo mbi çështje parimore apo qëndrime politike, që të gjejë hapësirën e vet në Partinë Demokratike. Dhe kjo, për mendimin tim, vjen vetëm duke e demokratizuar plotësisht vendimarrjen. Okej. Do kalojmë në një hapësirë publicitare pasi jam totalisht më shumë onesi, kërkoj ndjes jam në borxh totalisht marketingut. Ndërkohë do të vazhdojmë në pjesën e dytë nderuar televizionistë të flasim për refuzimin e fraksioneve, që ishte vendimi i Kryesisë, por edhe çështje të tjera lidhje me Partinë Demokratike por dhe qeverisjen e vendit. Pas pak minutash. Jemi live në Facebook, jemi live stream në faqen tonë të Balkanwebit. Të nderuar televizionistë, kemi një sondazh të Balkanwebit ku ju mund të votoni dhe në fund të emisionit do të shohim edhe perceptimin tuaj. Pyetja që është hedhur në sondazh është: a rrezikon Partia Demokratike të përçahet? I referohet pjesës së parë të emisionit ku folëm më shumë për mbledhjen e Kryesisë dhe debatet e brendshme, por do të vazhdojmë të flasim për këto, ndoshta edhe me një lloj oponencë një çik më të fortë edhe nga kolegët e mi. Qëndrojmë te fraksionet, ishte Andi Bushati, i cili kolegu Bushati kishte një shkrim këto ditë të fundit zoti Basha dhe tha që hapat që ju po ndiqni janë pikërisht ato të Edi Ramës, qoftë edhe në refuzimin e fraksioneve brenda Partisë Demokratike. Siç bëri Edi Rama në 2009 në mos gaboj. Nuk e di, a e keni lexuar të shkrim, të analizë? Jo, se kam lexuar, por kjo çështje fraksioneve më kujton 2005-ën. Unë sapo bëra debutin tim politik dhe mbajmë kam qenë në një studio, më duket kam qenë tek Alsati, duhet të qenë eni tek Alsati në atë kohë. Po. Dhe kam përshtypjen kam qenë me një kolegën tuaj, me Desadën, dhe më pyet cili është qëndrimi thotë për fraksionet në Partinë Socialiste. Unë di që Partia Socialiste i ka fraksione e miellit, qelikut, ka fraksione e sheqerit, ka fraksione e bananëve, që ishin në fakt monopolet qeveritare të asaj kohe. Trustet. Çfarë do të thotë fraksion në Shqipëri? A ka mundësi të më shpjegoj dikush çfarë do të thotë fraksion në Shqipëri? Se praktika fraksioneve është një praktikë e cila i jepet vendeve, e kanë disa vende ku forcat politike kanë qëndrime dhe programe rigjide, ku mbi çështje të caktuara një pjesë antarësisë nuk ndan të njëjtin qëndrim. Fjala bie, ka republikanë të cilët janë pro abortit dhe kundër mbajtjes armëve. Ky është një fraksion brenda Partisë Republikane. Ka demokratë që janë pro mbajtjes armëve dhe kundër abortit. Këta janë demokratë dhe ky është një fraksion i Partisë Demokratike Amerikane. Po marr këtë shembull me që është një demokraci e madhe dhe në kuptimin numerik të fjalës. Është Tea Party, Partinë Republikane, e cila kërkon një set ndryshimesh të platformës së Partisë Republikane. Është lëvizja fundit që bashkon presidenti Trump, që doli për shumë kënd doli papritur fare, domethënë, dhe duke kundërshtuar disa prej rrymave kryesore të establishmentit republikan. Çfarë do të thotë fraksioni në Shqipëri? Se nëse bëhet fjalë për të mbrojtur interesat e grupimeve të ndryshme, nga e cila përbëhet Partia Demokratike si një parti popullore, si një parti ombrell e interesave të antikomunistëve, të përndjekurve, të pronarëve, të fermerëve, të studentëve, të rinisë, të gruas, të intelektualëve, qëndrimet tona për taksimin e ulët, pro biznesit vogël të mesëm. Në qoftë se këtu pastaj ka ndryshime nuancash me politikat kryesore të Partisë Demokratike, cilat janë të vendosura, të formuluara, absolutisht kemi qenë dhe jemi të hapur për çdo që të kontribojë. Po ky nuk është fraksion. Çfarë është fraksioni? Fraksioni tjetër është fraksioni fizik. Në qoftë se një numër antarësh të Partisë Demokratike kap kontrollin e themi 1/3 të degëve të Partisë Demokratike, ky është një fraksion. Nuk është shumicë, po është një fraksion, i cili pastaj përmes kësaj detyron përfaqësim. Fraksioni është institucionalizimi i mendimit ndryshe në PD. Tani. Kjo është fraksion. Nëse shprehemi kështu. Në Partinë e Punës, në Partinë Komuniste, këto quheshin i vrisni këta i pushkatonin etj. Po Partia Demokratike pse mos ta lejoj këtë? Çfarë problemi ka? Se është parti e djathtë që kjo është pyetje e gabuar. Që lejon sepse Partia Demokratike e ka lejuar këtë. Dhe në drejtimin tim, kjo është dhe institucionalizuar. Si? Në të gjitha format, që në përfaqësimin personal në forume, e deri tek grupi parlamentar i gjithë kryetarit. Ku ka çfarë institucionalizim këtu? Vendimet në Partinë Demokratike merren sipas normave statutore.
hiq vendimin për grupin parlamentar për cilin mendoj që është një debat i stërth, thënë mund ta themi prapë, dhe që është dhe vendimi i fundit i kësaj natyre, ka norma partia dhe çdo kush gjen përfaqësimin e vet përmes këtyre normave. Cili është angazhimi im? E kam shprehur në garë këtë, unë s'kam pritur për këtë moment. Është që këtë tutje vendimarrja për këtë të shkojë tek antarësia, të shkojë te degët, dekoncentrohet. Pse? Nuk është model që po e shpik, as nuk është larje duarsh, është modeli më demokratik dhe më rezultativ i partive politike të suksesshme në perëndim. Dhe unë besoj në vlerat që kanë ndërtuar perëndimin. Besoj në vlerat që kanë ndërtuar Europën, besoj në vlerat që kanë ndërtuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ti e the fare mirë. Thelbi kësaj, po lër më Chavezit, Po kujt e thua? Mua më thua Chavez. Tani shiko. Po them ty Chavezi, po them tjetër gjë që ti mos thuaj që antarësia edhe ka një institucionalizim të vendimeve në forume. Kur ka debat në kryesi, domethënë përgjimi lejon tani më thua autokrat, po nuk shkojnë to. Nuk po them unë autokrat, nuk po them që unë nuk po them autokrat. Kjo logjik. Në mëngjes më thon autokrat, pasditë më thon nuk po them autokrat. Unë nuk jam ata që them, nuk jam ata që them autokrat. Po them gjë tjetër. Po them që të gjithë kryetarët që nuk e duan mendimin ndryshe në parti, dhe nuk po them autokrat. Antarët i referohen antarësisë, kur flasim antarësi atë s'ka kur tha lideri i madh, timonieri i madh dhe antarësia dhe populli. Pra s'ka asgjë në mes. Pra kjo është pjesë që unë kritikoj. Po kaq pra. Jemi më konkret. Mendimi ndryshe, në veçanti mendimi kritik, kanë patur do të kenë vend Partinë Demokratike gjithmonë, sa më takon mua. Se s'mund flas për jetësinë, po sa më takon pjesës. Shiko, nuk kanë pasur. Para teje nuk kanë pasur. Ka qenë një parti e që dominoi nga një lider historik, po ai e çonte Partinë Demokratike në pushtet. Ky ishte ndryshimi. Tani, çështja është që kjo parti unitare, që ishte doni ta bëni ju, shkon në pushtet apo jo? Këtu është gjithë, kjo është pyetja. Mos t'i absolutizojmë gjërat. Nëse Partia Demokratike nuk do të kishte pasur mendim ndryshe, unë s'do isha antarja e asaj partie. Po. E kuptoj çfarë do të thuash. Partia nuk ka qenë parti e hapur, po jo mendim ka qenë komplet ndryshe, s'ka diskutim për këtë. Po pra. Po se kemi fshirë asnjë këtu. Partia Demokratike gjithmonë ka pasur mendim ndryshe. Sigurisht ka kaluar momente shumë të vështira. Nuk do të ngatruar mendimin ndryshe me qëndrime që janë thellësisht kryekput kundër objektivave të grupit, të demokratëve në këtë rast. Janë dy gjëra të ndryshme. Ka në momentet të veçanta të historisë tonë, për arsye të veçanta, njerëz të caktuar kanë vendosur që në një kohë të caktuar, disa prej tyre përgjithmonë mos i shërbejnë interesave të demokratëve, edhe kur janë investuar nga ata me pushtet, por të shërbejnë interesave të kundërshtarit politik, kanë ndodhur më përpara, s'ka nevojë ta marrë në revistë tani historinë e Partisë Demokratike. Ajo që ka rëndësi është kjo, që Partia Demokratike ka zgjeruar hapësirën e mendimit të lirë në drejtimin tim këto 4 vite, dhe për të hequr çdo keq kuptim, ajo që ka ndodhur me 22 maj është fundi i një vendimarrje tradicionale të kryetarit Partisë Demokratike. Dhe ajo që do të vi përmes këtij procesi është një parti demokratike më e fortë, më e hapur, në veçanti e hapur ndaj mendimit ndryshe dhe mendimit kritik. Normat do të bëjnë të mundur që ky mendim ndryshe, ky mendim kritik mos mbetet tek paradhoma, po të gjej vend në çdo forum drejtues dhe në linjat zyrtare të Partisë Demokratike. Këta persona që ju që sot kundërshtojnë atë që keni bërë ju dhe atë që ju bëni në Partinë Demokratike. Pyetja është shumë thelbësore, sepse ju i përjashtuat këta nga listat e Partisë Demokratike. Çështja është kanë ndonjë vlerë këta apo jo? Pra, juve pranoni që keni bërë ndonjë gabim për largimin e tyre, pra ata përfaqësojnë diçka, kanë ndonjë përfaqësim dhe pastaj të shkojmë më tej që ata duhet të institucionalizohet mendimi ndryshe i tyre apo jo. Ktu është, pra pyetja është konkrete. Pra e para, pranoni që keni bërë gabim që keni përjashtuar disa prej tyre, dhe e dyta pastaj që këta kanë ndonjë vlerë që këta përfaqësojnë diçka. E para po s'kan përjashtuar njëri, sepse ti je në Partinë Demokratike do të thotë ti je antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. E kam thënë, po e përsëris është thënë e stërth thënë kjo. Po e themi prapë. Nuk përjashtohet njëri se s'është grup parlamentar. Dakor, kjo përjashtim është ai. Po s'është se ka pasur edhe përpara njerëz që kanë qenë ministra, kanë qenë deputet, kanë qenë nënkryetar, sekretar të përgjithshëm dhe nuk kanë qenë deputet to 4 vite dhe prapë kanë dhënë për Partinë Demokratike. E disa prej tyre janë tani në grup, disa prapë nuk janë në grup. Nuk fillon e nuk mbaron jeta në Partinë Demokratike me të qenë deputet. Nuk lidhet të qenë demokrat me pasurit koltukun e deputetit. Kjo domethënë është një perceptim shumë i gabuar që nuk duhet ta investojmë publik, edhe nëse kemi gabim kokë, ta heqim nga koka. E dyta tani që po thua. Si i djath, si demokrat, si liberal, rreth pa çdo njeri kam bindjen që çdo njeri profesion veten e vet. Dhe mania për të folur në emër të tjerëve është një mani jo e djathtë. Ka shumë njerëz të lënduar nga procesi i hartimit të listës nga unë. Me drejt, me të padrejt, pjesërisht drejt, secili ka mendimin e vet, unë nuk mund të jem gjyqtari suprem i kësaj. Po ka një farë drejte. Dhe as nuk dua ta jap këtë përshtypje, as t'jap vetes të rol. Ajo që kam thënë është ftesa më e qartë
për të lënë me një anë zemërthyrjen, e cila ndoshta në disa raste do dhe kohë, dhe për të përveshur punës për synimet që na bashkojnë këtë familje politike, se synimi s'është jemi deputet. Me dojë mos, synimi është të japim Shqipërisë një perspektivë të lirisë, demokracisë, vlerave europiane, ku njerëzit jetojnë normalisht, ku të kenë drejtat dhe mirëqenien e tyre, mos janë mbathur nga sy këmbët. Për këto ekziston Partia Demokratike. Dhe si ta japim këtë kontribut, është detyra e Partisë Demokratike, është detyra ime, 2 fish në raport me këta njerëz, që të kenë garancitë e plota se ajo që kanë për dënë për Partinë Demokratike dhe përmes Partisë Demokratike për shqiptarët, do të rezonojnë Partinë Demokratike. Nuk do t'ju themi rilja tani të dera, se ju kemi nxjerrë të dera, nuk do vini brenda. Kushdo që ka ide, dëshirë për të kontribuar, kushdo që ka vullnetin për t'ju përveshur kësaj që sot nuk është thjesht betejë politike, por është betejë misionare me të keqen, në këtë Parti Demokratike, aq më shumë pas procesit të reformimit, modernizimit në cilën po futet, do të ketë absolutisht hapësirën për dënë dhe kjo nuk do të jetë as në funksion të humorit, as në funksion të dëshirave të kryetarit partisë apo të një grupi të vogël rreth kryetarit partisë. Dëshira ime është që të gjithë provojmë tek gjyqtari më i drejtë, jo absolut, po më i drejtë, që është antarësia e Partisë Demokratike. Ndaj unë do të mbështes fort një sistem të vendimarrjes me një antar një vot, me sistem primaresh, transparent, të mirë organizuar dhe mjaftueshëm përpara në kohë që t'i lejoj partisë që pas një procesi konkurrence të hapur, me gjithë dhimbjen që mund shkaktoj konkurrenca, të ketë mjaftueshëm kohë të bashkohet dhe të përballet me kundërshtarin ton politik. Dhe kjo është platforma që unë ofroj për Partinë Demokratike sot, dhe kjo është ajo që kërkoj për shqiptarët. E kemi kërkuar këto zgjedhje, do ta kërkojmë dhe betejën që na pret. Që të kenë mundësinë të vendosin me votë. Regjia më sugjeron një foto dhe kërkohet komenti juaj, duhet ta shoh se nuk e di se çfarë foto është. Okej, është kryeministri Rama me George Soros dhe me sa më njofton regjia dhe djali i tij, është djali i tij që e ka publikuar foton. Keni ndonjë koment? Jo. Nuk keni asnjë koment. Okej. Çfarë vlerë ka të komentojmë të foto? Dhe ju pyetëm. Po çfarë vlerë ka ta komentojmë të foto? Jo rallin janë shprehur eksponent të ndryshëm Partisë Demokratike kundër politikave sorosiane, kështu që mendova se kishit një koment. Çfarë janë politikat sorosiane, me që e hape? Soros i ka një rrjet fondacionesh që shpenzon miliona dollar për të mbështetur shoqërinë e hapur, kështu e quhen. Në Shqipëri në këto vite, ky rrjet ka shërbyer në mënyrë të pandalshme për sponsorizimin e një krah politik. Në kohën kur Partia Socialiste ishte në opozitë, sinqerisht po them, nga thellësia e zemrës, nuk kam pas asnjë problem në nivelin e intelektual apo politik me këtë. Pse? Unë mendoj që opozita ka nevojë për çdo mbështetje, se kjo është e shëndetshme për demokracinë. Momentin që kjo mbështetje vazhdon të jepet një forcë politike në qeveri, edhe kur ajo kryen zullume, siç ishin zullumet e reformës në drejtësi siç e deshën këta, dhe siç e sponsorizuan këta, derisa e ndali Komisioni Venecias, apo që bëhet për të fshirë të keqen e madhe të drogës e të krimit, ku akuzohemi si opozitë se jemi tradhtar të kombit kur ndajmë me ndërkombëtarët shqetësimet për shndrimin e Shqipërisë në një bazë të krimit të organizuar. Momentin pra kur gjithë ky investim, gjithë ky rrjet vjen në shërbim të fshesë një vërtetë që po gjymton një shoqëri të tërë, se po gjymtohet derisa po ikin njerëzit, derisa ikin më shumë nga Shqipëria se nga Eritrea dhe nga Bangladeshi, do thotë që kjo shoqëri po gjymtohet. Atëherë këtu ka një vend për një analizë, këtu nuk është problemi një personi. Këtu është problemi një fenomeni. Një fenomeni që është, nëse ke fonde, nëse ke mundësi për të investuar në zhvillimin politik social të një vendi, do ta bësh në mënyrë transparente. Jo se të pëlqen ty Edi, apo të pëlqen Luli, apo të pëlqen Eni, edhe derdhi lekët vua ty, sepse kjo pastaj nuk është për shoqëri e hapur. Kjo është shoqëri e kapur që nuk i shërben demokracisë. Dhe ky është problemi që kemi ne, ky është kontesti që kemi ne, sepse kjo është një formë antidemokratike e sponsorizimit antidemokratik të një grupi njerëzish me interesa të cilat nuk përputhen me interesat e Shqipërisë. Në këtë rast, ku shikoni gjën konkrete të rrjetit fondacionit Soros në Shqipëri? Në çfarë ka një gjë që nuk shkon? Nuk marr përsipër të bëj analizën fare. Edhe nuk do të kaloj në nivele që pastaj do duken anekdota, domethënë. Po fakti është që objektiviteti në raport me zhvillimet e Shqipërisë i atyre që mbështeten nga ky rrjet është qesharak. Është qesharak. Ta hapim të debat. Vendi nuk ka shoqëri civile, luti. Shoqëria civile është e asgjësuar, është në shërbim mjeran ndaj Partisë Socialiste në qeveri. Ka qenë kështu edhe kur ne ishim në qeveri dhe këta ishin në opozitë, po atëherë ishte e përshtypshme, ishte e përtypshme. Jo, atë shoqëria civile ishte gjitha kundër PD-s, e kupton, ishte shumë e kur ishim ne në qeveri. Po, dhe pastaj u bë komplet me qeverinë.
Kështu që kjo është shumë e qartë. Është një vend pa shoqëri civile, një vend ku shoqëria civile është e kapur dhe i shërben një krau politik, nuk është një vend demokratik. Po ne nuk është të mbeti këtu puna, se ne kur kemi garantuar drejtën e votës, duhet garantojmë drejtën e votës dhe me drejtën e votës vijnë dhe gjithë tjerat. Në qoftë se ne nuk garantojmë drejtën e votës, në qoftë se në funksion tjetërsimit vullnetit qytetarëve, vjen mediat, vjen shoqëria civile e kapur, e pompuar, e sponsorizuar nga 2-3 faktorë për shkak të keq informimit tyre apo për shkak të megalomanisë tyre, atë ç'të them. Dakor, po ju vetëm akuzoni për manipulim votash Edi Ramën. Ju thoni që ka manipuluar, e ka bler votën e shqiptarëve? Jo, nuk e them unë këtë. Unë kam... Po ju akuzoni që ka bler dhe votat brenda grupit tuaj parlamentar? Jo. Shiko, a është thënë dhe stërthënë dhe kjo do. Ne ke fjalën për votimin për Luçin. Po. Nuk e di unë se çfarë ka ndodhur. Po ju nuk e përjashtoni? Nuk e di se çfarë ka ndodhur dhe nuk mund ta di askush se çfarë ka ndodhur. Një gjë është e sigurt, që ky ishte një investim i hapur kundër opozitës. Gramozruçit nuk i duheshin ato 2 vota. Ishte një investim i hapur kundër opozitës. Dhe ishte treguesi më i qartë që Edi Rama nuk e ka kulturën demokratike për të ndërtuar një bashkëekzistencë demokratike me kundërshtarin politik. Gjithë diskursi i tij politik dhe gjithë veprimtaria e tij shkon nga tendenca për eliminimin e mendimit ndryshe brenda formacionit politik dhe eliminimin e opozitës në sistemin demokratik. Dhe në këtë kuptim ai përfaqëson thellësisht të djeshme. Të djeshme. Detyra jonë është të tregojmë shqiptarëve të nesërmen. Atë të nesërmen që e kemi ndërruar tash 27 vjet, që jemi afruar disa herë, pastaj jemi larguar prapë si Odiseja i Takës. Dhe e nesërmja vjen vetëm përmes parimeve demokratike. Dhe në parime demokratike, një parim kryesor është që të mos shesësh, mos të blesh, mos dunosh vullnetin as qytetarit, as deputetit. Ju nuk keni ende një qëndrim si forcë politike pra u manipuluan, pati një lloj dualizme, apo u blen ato? Ma thuaj ti nëse ke prova. Një gjë është e sigurt, nëse antarët grupit parlamentar të Partisë Demokratike apo grupit opozitës e kanë bërë këtë, ata nuk kanë vend. Nuk kanë as moral, as fytyrë, as vend në grupin ton parlamentar. Si do ta hetoni dhe si do ta rëndësi ka kjo, rëndësi ka diçka tjetër, që është Gramozruçi është kryetar kuvendit. Kur ju thoni nuk ka vend. Dhe ju keni 4 javë që rendni pas një lajmi të sajuar me përpjekje, por nuk e ka të vështirë në një vend me të kaluar diktatoriale. Në një vend ku akoma kundërshtari mbahet në kontroll me ndoshta edhe me dosje të sigurimit, ndoshta me dosje korrupsioni. Pra, në një vend ku taktika të tilla veprojnë, ky është problemi, nuk është problemi se 2 vetave u arrit t'ju merrej vota apo t'ju tjetërsoj vota. I keni identifikuar kush janë ata? Jo, më nuk i kam identifikuar dhe po t'i identifikoja do t'i kisha bërë publike, nëse do ishin Partinë Demokratike do i kisha përjashtuar nga Partia Demokratike, do kisha propozuar. Po nuk është ky thelbi. Shiko ku është thelbi. Thelbi është një makinacion i tillë, ja ka dalë me sukses që në gjitha studiot televizive, duke përfshirë këto studio televizive, në gjitha emisionet e lajmeve për 2 javë me radhë, në vend që diskutohej një kthim brapa 27 vjet i Shqipërisë, emërimi i Gramozruçit në kryet kuvendit, ne merremi me këtë çështje. Dhe në këtë kuptim është një operacion i suksesshëm alla sigurimi i shtetit. Sepse këtu lajmi s'është ky, lajmi është që Gramozruçi është kryetar kuvendit, që Fatmir Xhava është ministri i brendshëm. Ky është lajmi, është shqiptar. Ajo tjetër është një gjë jashtëzakonisht fatkeqe, natyrisht. Po këta nuk i kishte fshehur PS-s, zoti Basha, ai ishte numri 2 i PS-s. Po çdo të thënë që numri 2 i PS-s është tjetër gjë. Ai është numri 2 i PS-s. Por çaj propozon? Për Partisë Demokratike u bë kryetar, u mori numri 2. Jo, nuk është njëta gjë. Mori postin numër 2 të numri 2 kryetari, nën kryetari i Partisë Demokratike nuk ka qenë ndonjëherë ministër i diktaturës. Nuk ka qenë ndonjëherë hetues. Është votuar, këtu është. Nuk ka qenë ndonjëherë hetues i sigurimit të shtetit, si ai tjetri. Që edhe ka fshehur këtë fakt. Patjetër. Pra këtu ka një problem të madh me fshehjen e të kaluarës dhe me krenarin e fshehtë tani gjithmonë më pak të fshehtë me të kaluarën komuniste që e zhyti këtë vend mjerim, që i shkatroi shqiptarët, shkatroi familjet e tyre, shkatroi jetët, rinin e 3 brezave. Ne tani kemi një parti politike që krenohet me këtë. Që është për më shumë pasardhës se asaj partie që i bëri këtë mënyrë Shqipërisë. Do kemi në qendrim për këtë? A do kemi një qendrim si shoqëri për ringjalljen e simboleve të komunizmit? A do të pranojmë ne që 10 qindra torturuar të vazhdojnë të ndeshen me torturuesit në rrugë dhe të ulin kokën, kur në fakt ta torturues duhet ishin në burg? Kjo është dilema dhe për këtë e para gjë duhet të ishte kjo që ju duhet të kishit më shumë përfaqësues të këtyre shtresave në grupin parlamentar. Kemi shumë. Kemi 12 veta që janë drejt për drejt për ndjekur politik. Kemi 12 veta që janë drejt për drejt për ndjekur politik dhe disa prej tyre sot kryesojnë një grup pune i cili po bëhet gati me ndihmë të Gjermanisë të sjellë në parlament përmes një diskutimi me të përndjekurit politik dhe me gjithë shoqërinë një ligj dhe ndryshime ligjore që do të bëjnë të mundur edhe dënimin edhe ndalimin e simbolikës dhe propagandës komuniste që është ringjallur, por edhe mundësinë për të referuar
për ndjekje penale gjithë ata që kanë kryer krime. Sepse edhe sot ata duhet ndiqen penalisht. Thjesht nuk kemi një mekanizëm që ta bëj këtë të mundur në kuptimin proaktiv të fjalës, efektiv. E nuk kemi shumë gjëra, edhe kriminalët e drogës i kemi në parlament dhe i kemi në kryet bashkive. Kemi prapë kriminal drogës në parlament? Po, sigurisht që po, siç e din fare mirë të tjerë. Po pse pra ligji pra s'ka funksionuar ligji atëherë? Po sigurisht që po. Këtë thash, ligji nuk implementohet. Pse nuk implementohet? Sepse kemi një qeveri që e ka lidhur fatin me këta kriminalëve që ta lidh me ty dhe me qytetarët e Shqipërisë. Po atëherë ne bëjmë një ligj, ligji nuk implementohet. Ne bëjmë një marrëveshje, marrëveshja nuk implementohet. Ne bëjmë një marrim 6 ministra teknik, ata nuk zgjidhin gjë. Atëherë cila është zgjidhja? Zgjidhja është të reformojmë sistemin politik. Të kemi një qeveri e cila kur nuk mban fjalën, të ekzistojnë mekanizmat që të shkarkohet dhe largohet nga detyra. Dhe që të ndodh kjo, ajo duhet vinë detyrë me votën e qytetarëve. Dhe kemi të paktën këto palë zgjedhje, kjo shumicë është një shumicë fiktive, që nuk përfaqëson vullnetin e shqiptarëve. Dhe është e trimëruar nga kjo me që të jetë kokulur nga kjo. Kësaj do t'japim fund dhe vetëm mënyrë për t'i dhënë fund është reformimi i sistemit politik që nis me reformën zgjedhore. Taktim nga pyetja e parë që ndoshta kaloi në morinë e një bloku, objektivat politik që ka Partia Demokratike në parlament dhe në këtë kontekst si një sfond i qëndron idesë Republikës së Re që hodhet në fushat. Do t'i ndajmë në dy pjesë objektivat politik. Objektivi më njëhershëm është natyrisht të gjendemi në krah qytetarëve, ku dhunohen të drejtat e tyre, të gjendemi në krah qytetarëve ku kërcënohet mirëqenia e tyre. Kanë fjalën për objektivat në parlament. Po, dhe kjo do të thotë që ne të vazhdojmë një betejë politike opozitare për të vetëdijsuar qytetarët për zullumin, për të keqen, për përgjegjësit e kësaj të keqe, kur vjen puna tek aktet të ndryshme të qeverisë apo të legjislativit, qofshin këto në fushën e importit të plerave apo në fushën e rritjes taksave dhe detyrime për qytetarët, apo në fushën e shpërdorimit të ardhurave që mblidhen përmes këtyre taksave për shërbime luksi për qeveritarët dhe që nuk i shërben qytetarëve, pra përditshmëria. Kjo natyrisht nuk mund ndalet pa një reformë të thellë politike. Unë kam shprehur qartë që ditën e parë do të pa një konsensus me palën tjetër. Ti themi gjërat dal nga dal. Sepse arrit edhe me revolucion. Historia mëson që arrit edhe me revolucion, por natyrisht që ne preferojmë që kjo të arrihet pa revolucion. Ne preferojmë që kjo të arrihet me një turystim maksimal të gjithë shqiptarëve që ka ardhur më të hundës, mos të ikin në aeroport, siç po thoni pak më parë, po të vinë në sheshe dhe detyrojnë qeverinë bëjnë një ndryshim pozitiv për jetën e tyre, jo për jetën time, as vetëm të establishmentit politik demokrat, po për jetën e tyre. Për këtë duhet një reformë e sistemit politik. Nuk është ka për revolucion kutit e votimit dhe jo në përsheshe. Duhet një reformë e sistemit politik. Sistemi politik është i tejkaluar. Dhe fakti që ka rënë prej e krimit organizuar tregon qartë se sa outdated, sa i vjetruar është ky sistem politik. Sistemi politik demokraci përbëhet nga 3 shtylla: ekzekutivi, legislativi, gjyqësori. Ne na kanë shtylla kryesore demokracisë që është legjislativi. Prej kohësh Parlamenti shqiptar nuk është vendi ku qahen hallet e qytetarëve, ku përfaqësohet qytetari, ku merret në mbrojtje interesi publik dhe interesi qytetarëve, po është vendi ku i vjet vula akteve që sjell kryeministri. Them kryeministri me vetdije, sepse sot qeveria është shndruar në kryeministrin. Kështu ka qenë 25 vjet. Jo, nuk ka. Kjo shkallë për qëndrimit pushtetit. Ka qenë vula e qeverisë. Efektiv, jo, nuk është ashtu. Ne kemi pasur parlamentet në cilat grupet parlamentare që përfaqësonin mazhorancën kanë qenë shumë aktive për të ndryshuar legjislacionin, për ndryshuar projekt ligjet. Un kam qenë në një mazhorancë 2005-2009, flasim tani personalisht, ku antarët tanë grupit parlamentar na masakronin kur ishim ministra, ku ndryshonin aktet e qeverisë, pra ku bënin gjithçka për të mbrojtur interesin publik. Një pjesë për tyre kanë dalë në media, kanë rrjedhur në media. Sot nuk e kemi këtë. Sot kemi një mazhorancë të heshtur e cila është kthyer në një noter të akteve të kryeministrit. Dhe çfarëdo që te kjo e dyta, sepse e para ishte Bemblushi, kishte plot debat tani. Mos mohojmë gjërat, po. Bemblushi ishte në këtë kuptim përjashtimi që vërtetonte rregullin. Një person nuk mund të jetë personifikuesi. Kjo ishte një mazhorancë edhe më përpara, edhe kur ishin dy parti, dhe është edhe më shumë sot një mazhorancë goj kyçur para interesit qytetarëve. Lulzim Basha, timi konkret e pyetja Timi konkret. Reforma e sistemit politik do të thotë rreth parë të rikthejmë parlamentin. Po reforma zgjedhore, ju flisni për reformën zgjedhore. Kush është propozimi juaj konkret? Po kjo është konkret. Ti rikthejmë parlamentin qytetarëve. Kemi këtë po them. Kemi një parlament, tani, kemi një parlament i cili nuk është vullnet vetëm i 2-3 kryetarëve të partive, i listave të tyre. Pra sistem magjoritar. Ka disa mënyra se si mund të arrihet ajo. Personalisht e kam shprehur preferencën time, edhe këtu në këtë studio kur jam për mua është majoritari. Sistem magjoritar me 100 zona. Për mua është majoritari. Ky është mendim personal.
Nëse Partia Demokratike do të adoptoj këtë mendim timin personal, apo nëse unë do të arrit bindem nga ekspertët tanë, apo nga diskutimi në forume për një sistem edhe më të mirë, edhe më efikas, edhe më demokratik, kjo mbetet për të parë. Prandaj duhet ta sqaroj fare qartë që preferencën time për sistemin magjoritar e kam një preferencë personale dhe natyrisht jam i hapur, nuk e kam, më fal një sekond, nuk e kam kategorike, jam i hapur për kontributet e kujdo që një, më fal ta mbaroj, që një shumë mirë sistemet dhe që mund të kontribuojnë. Ta mbaroj mendimin. Mos më ndërpre. Ta ruajm etikën perëndimore në komunikim. Nëse ka një sistem tjetër më të mirë, absolutisht unë jam i pari që jam i hapur ta dëgjoj. Nuk ka rëndësi është magjoritar apo është proporcional. Për mua ka rëndësi një gjë, që qytetarët të ndihen që janë ata që i çojnë këta njerëz në parlament. Që ata që janë në parlament ta dinë që fatin e tyre kanë lidhur me qytetarët dhe hesapet i bëjnë me se si ndihet qytetari, jo si ndihet kryetari i partisë. Këshillit Basha, në 2008 nga sistemi magjoritar u hoq dorë pikërisht për këtë gjë. Për të thënë që kemi probleme me sistemin magjoritar sepse ato që kanë muskujt fortë dhe xhepat të thellë na blejnë vullnetin e njerëzve shkojnë në parlament. Dhe duket që kura që zgjodhëm ishte më e keqe se smundja. Duket si rreth vicioz. Jo, s'është rreth vicioz. Me sistemi proporcional është vullneti kryetarëve të partive që premtuan që do t'i japin vendit elit, po ju nuk i dhatë vendit elit. Do të thënë me listat e përzgjedhura, do të thënë me gjithë konsiderata, nuk mund të them që keni zgjedhë elitën e vendit. Kriminal nuk kam sjell. Nuk keni zgjedhë elitën. Kriminal nuk kam sjell. Drogmen nuk kam sjell. Dakor, pra, po do të analfabet nuk kam sjell. Le të bëjmë dakord që nuk keni sjellë elitën e premtuar. Do të thënë, ndryshimi ka qenë me këtë gjë, që me këtë sistem ne do japim vendit elit. Vendit elit nuk ju dha. Është krejt e vërteta që thoni që në palën tjetër ka pas kriminal dhe njerëz problematik që ndoshta nuk as duhet ta mendonin që të shkonin në parlament. Një republikë e re, një riformatim i sistemit që ju e mendoni për të sjell PD-n pushtet. Ka ndonjë ide embrionale apo thjesht do të hynin në biseda për të ndryshuar kushtetutën. Dhe në këtë kontekst, këto lloj ndryshimesh bëhen me një mazhorancë kushtetuese, që do të thotë me një marrëveshje me palën tjetër. Mbesin disa prej pikave të marrëveshjes 17-18 majit me zotin Rama për t'i kryer reformën kushtetuese, reformën zgjedhore, taksat, prokurimit publike. S'ka marrëveshje për taksat tani. Një sekond. Ta sqarojmë shkurt këtë të fundit, sepse me sponsorizim sa të Ramës, sa të ndonjë partie tjetër, çdo ditë, nga mëngjesi deri në darkë, vdiq marrëveshje, unë gjallë marrëveshje. Ta mbaroj, të më dëgjova me shumë kujdes. Se e kemi në këtë pikë, ju thoni që do të ndryshoj reformë, do të ndryshoj kushtetutën. Të dëgjova, kuptova shumë mirë. Po tani e fillojmë nga kjo e fundit. E rrumbullakoni në një mënyrë të tillë që më vendosin në një lloj sikleti që ja të them, të sqaroj dhe s'do të shfarë në siklet. Se kam për ty. Vje keq qoftë se e morë personalisht. Jo, nuk e morë personalisht. Le ta them këtu haptazi se kam për ty, se kam as për Enin, nuk besoj as për Bertin. E ke për të tretë herë kështu. Por asnjëri nga ju të tretë. Asnjëri nga ju të tretë nuk mendon se pjesë një cirku të shëmtuar që ka një synim. Do vazhdoj kjo këngë derisa të lodhem. Pse ka vdekur marrëveshje? Nuk ka vdekur marrëveshje se e thash unë. Edhe po mos ta thoja unë, dhe po thoja unë rroft marrëveshje ka një të vërtet objektive, racionale. Që njerëzit me inteligjencë dhe me intelekt kanë për detyrë ta evidentojnë. Cila është kjo? Me 25 qershor, të gjitha ato që ne luftuam që mos ndodhin dhe për cilat u lidh marrëveshja 18 majit, nën presion ndërkombëtar, ndodhen. Pra, kjo marrëveshje, edhe sikur unë dilja sot dhe thoja rroft marrëveshja vazhdon, faktikisht në kuptimin e marrëveshjes, në kuptimin e paktit, është një pakt i vdekur. Dhe unë nuk bëra gjë tjetër vetë se konstatova diçka që nuk e pash vetëm unë dhe kryetarit e Partisë Demokratike dhe deputetët e Partisë Demokratike në terren. Një shpreh, what is dead may never die. Ma le ta mbaroj. Por e pan mira qytetar. Dhe nëse nuk e themi këtë, atëherë gënjejmë veten tonë. Dhe kushdo tjetër që pretendon që nuk e sheh këtë, mund të bëj lojën e momentit. Mos them ndonjë fjalë të rëndë. Por nuk ja hedh dot askujt. Ajo quhet e mbaruar. Është e zauruar për një arsye thjesht për zotëri. Ky tha, domethënë, u angazhua, tash i themi edhe pjesën tjetër. Nuk është se fakti që ta themi haptas, fakti që bëm marrëveshje me 18 maj në presion ndërkombëtar, nuk është se u binda unë se ky tani nuk do bëj atë që bëri.
dhe që e kishte bërë një pjesë më të madhe edhe partitë më të mëdha, që angazhojnë masivisht një strukturë për shitblerje votash për të arritur një mazhorancë fiktive. Si një faktor kryesor, por jo i vetëm, i 25 qershorit. Po i themi gjërat troçfare. Pra marrëveshja ka vdekur pavarësisht dëshirës time për ta thënë apo jo. Unë vetëm konstatoj tani. Pse është e rëndësishme kjo? Se duhet kuptosh se kemi përballë. E quajmë të tillë dhe e mbledhim. Kjo nuk ekziston. Po këtu po vitem. Pra po shkojmë në marrëveshje të re. Tek e cila prapë mund të shkeli, prapë mund të vdesë. Duhet më ndiqni pak. Po. Kjo është dhe sfida kryesore, se përballë hiqe depersonalizohet për moment. Mos e merr me Ed Ramën si person. Merr atë si përfaqësuesin, mbartësin e gjithçkaje që nuk ka shkuar mirë me këtë shoqëri këto 27 vite. Përfshirë dhe mëkatet tona. Ky është një person i cili nuk beson tek vota lire. Ky është një person që ka frikë nga zgjedhjet pa angazhuar kontingjentin kriminal. Ky është një person i cili koncentron pushtet. Bëri bashkime të mëdha, me më pak kompetenca, me më shumë detyra, me më pak fonde. Ka koncentruar një qeveri pushtetin në duart e 2-3 besuarve dhe të tjerat i ka peceta për të fshirë buzët. Domethënë tepsinë e madhe që ka 2 garushte të mëdha apo 3 maksimumi, dhe të tjerat i ka peceta, i ka dekor. Po. Është formimi demokratik. Është lakmia për pushtet. Është hendeku që na ndajnë si breza. Është botkuptimi i tij për Shqipërinë. Është deficiti i përmbajtjes europiane. Pak rëndësi ka. Kundërshtari im politik dhe unë nuk bashkohemi në asnjë pikë se si e shohim Shqipërinë nesër. Ai e sheh me një qeveri më të fortë, më të madhe, që i thot shteti fort, por që në fakt janë qytetarë dobët që po ja mbathin nga sytë kombët. Unë e shoh me një qeveri të vogël, përballueshme për ta t'i paguesit. Më le ta mbaroj. Qeverinë e vogël e bëri të koncentruar. Mos bëj Marlere një argument pa diversion, drejt që mori. Po s'është diversion. Po çfarë arrite me këtë vetëm sa ndërpreve mua fjalën. Dakor. Ndërpreve mendimin. Me bërë një oponent. Është e vërtetë. Basha, mos bëj vetëm retorik tani, se ne jemi përballë këtu. Tani po thuaj qeveri më të vogël. Po e bëri që ja mori nga programi këtë dhe e bëri. Po ke gabim më. Dakor, mund ta gabim. Se ti e marr vetëm për liberal. Qeveri e vogël do të thotë kesh më pak ministër. Po çdo më thon. Qeveri e vogël do të thotë kesh më pak ndërhyrje në shoqëri dhe në liritë e individit. Do të thotë kesh taksa më të ulta. Do të thotë të kesh më pak norma, ti kesh të qarta, ti zbatosh ato. Kurse ky ka më shumë ligje që nuk zbatohen, apo zbatohen në mënyrë diskriminative, ky ka taksa më të larta apo paratë shkojnë gjitha për një grusht oligarkësh. Kjo nuk është qeveri e vogël, kjo është qeveri pashallarësh. Kjo është qeveri personale, është qeveri private, që do të marrë 1 miliard euro borxh, por nga që s'merr dot borxh do ta bëj, duke dhënë 10 oligarkëve punët publike të Shqipërisë. Kjo është qeveri e vogël. Kjo është qeveria më e rëndë. Kur themi qeveri e vogël, nuk është numri ministrave përcaktues. Sigurisht për dekor është ajo, është sa rëndon tek xhepi i qytetarit shqiptar. Kjo do të faktohet se qeveria më e rëndë për xhepin e shqiptarëve. Prandaj nuk është qeveri e vogël. Dhe për ta përfunduar mendimin tim, ne nuk kemi ura lidhse. Nuk kemi ura lidhse. Dhe ajo që do na duhet është një betejë e madhe ndërgjegjësimi, vetëdijsimi me shoqërinë shqiptare, me qytetarët shqiptar, që e vetmja rrugë që shqiptarët mos kalojnë nga aeroporti, po të kalojnë përmes shesheve në një Shqipëri europiane, është rruga e një politike të reformuar. Thelbi i problemit të Shqipërisë sot është politika. Edhe krimi është sot parlament dhe është institucione prej politikës. Nuk e çau vetë rrugën. Por si do ta bëni një marrëveshje të re me Edi Ramën? Ishte interesante pyetja. Ka rëndësishme, lutem, jo, është kjo. Ta mbaroj se ta mbaroj, ja fal. Ta vazhdojmë të reformojmë politikën. Ta mbaroj dy gjëra të fundit me që the. Pra ne thash. Pse insistohet çështja e marrëveshjes, sepse i riktheheni, do t'i rikthehen prapë edhe nesër. Nesër mbani mend do të ketë një titull nga një titull porositur në 2 gazetas, po ja them sot domethënë që do të thotë po ju lexoj dhe pyetjen e një kolegu, thot, po ju shohet etj, mund ta pyesësh zotin Basha çfarë ofroi Rama më shumë se me Kalister që nuk pranoi atë për Ramën? Ka akoma pyetje? Merë dhe krahasoj. E kemi koleg. Thën thuaj kolegut, merë dhe krahasoj me Kalister me atë që doli me 18 maj dhe e shikon diferencën. Paqja dhe marrëveshja bëhet me kundërshtarin, jo me miqt. Në këtë sens reformimi i sistemit që kërkoni sigurisht do të kërkojë marrëveshje. Në këtë sens nuk mund të arrini dot objektivin tuaj politik pa një marrëveshje në parlament. Ti bëri një pyetje të rëndësishme përpara. Si do ta bëni? Sparring do të imponojmë me forcën e ideve. Sepse ti mund thuash që dhe komunizmi ra me marrëveshje, po unë them që ra me përballje. Dakor? Kjo pastaj është çështje definicionesh. Ishte edhe i kalbur pak po Si? Ishte edhe i kalbur po them. Po më i kalbur se ky sistem që kemi sot nuk ka. Kam një pyetje konkrete. Të lutem. Edhe më ke konkretësia. A mund ta marrë? Kjo është retorik. Ne do të përballemi fort. Po jo, s'është retorik. Se ishte titull ky ja. Kam një pyetje konkrete. Berti.
Ajo që ne ofrojmë, dhe prandaj ka rëndësi dhe procesi brenda PD-s që u morën pjesë në parë, nuk është në shpikje, është sistemi europian, aty ku po ikin sot shqiptarët, të gjashtët. Ne ofrojmë kufizimin dhe kontrollin e pushtetit, si recetë. Si vjen kjo? Me një parlament funksional, ku fati deputetit është i lidhur me qytetarin. Si vjen kjo? Ka disa mënyra, jemi konkret. Majoritari në skenar ideal e lehtëson shumë më shumë se sa sistemi proporcional. Po ka dhe mundësi tjera. Ka mundësi me listat hapura, ka mundësi me primare të detyruara. Gjithçka ka të bëjë me zbatimin. Nëse ka vullnet për të zbatuar një sistem elektoral, edhe sistemi që kemi sot çontet një përfaqësimi më drejt qytetarëve. Por ne e dimë që sistemi sotëm ka dështuar jo për shkak të rregullave të shkruara, por për shkak të mungesës vullnetit politik të Edi Ramës. Si do ta detyrojmë këtë forcë politike që ka gëzuar dhe gëzon tash 2 mandate për shkak të shkeljes flagrante të kushtetutës, kodit zgjedhor, ligjeve të Republikës, kodit penal, pavarësisë gjyqësorit, natyrës sovrane të parlamentit. Kjo është përballje. Dhe kjo përballje nis rreth parë duke vëdisuar këdo, që kjo nuk është vetëm detyra ime, është detyra jote. Unë kam detyrën time si kryetar opozitë, ti ke detyrën tënde si gazetar. Se Shqipëria është përgjegjësia e përbashkët e gjithëve ne, nuk është përgjegjësi vetëm e opozitës. Po çfarë na takon ne si opozitë? Çfarë na takon ne si opozitë? Gjë konkrete. Se ndonjëherë duket sikur jemi në miting. Reformimi politikës, për shembull, juve para zgjedhjeve 2015-s thatë që nuk do futeshit, nuk do ketë zgjedhje lokale me këtë reformë territoriale që ka bërë kjo majorancë. Tani jemi prapë para zgjedhjeve lokale, se këto ikën këto zgjedhjet që ishin. Keni në plan që të reformoni këtë ndarje territoriale që është nga faktorët e rezultatit zgjedhjes që kemi dhe do hynin në zgjedhje me këtë ndarje territoriale apo jo? Ne sot me që hape, sot kemi diskutuar gjerësisht në grupin parlamentar për këtë çështje. Edhe javën e kaluar. Nuk e kemi fshehur që ne kërkojmë një reformë të vërtetë territoriale. Që ne shikojmë këtë reformë si një reformë zgjedhore, reformë pushtetit. Çka ka ndodhur? Territori është ndarë sipas preferencave politike të partive që ishin atëherë në pushtet për të krijuar disa çiftligje dhe sot funksionojnë si çiftligje, ku janë shtuar numri i punësuarve, që ta do t'i paksonin, ka më shumë punësuar sot se sa ç'kishte me 370 komuna, po që japin më pak shërbime. Më përpara, edhe kryetari më i keq i komunës hapte telefonin, gjendesh pranë banorëve për një fatkeqësi apo për një nevojë. Sot kemi një izolim total të të ashtuqytetorëve administratorët njësive administrative, sepse nuk kanë asnjë përgjegjësi, nuk kanë asnjë lidhje, nuk kanë absolutisht asnjë motiv, nuk zgjidhen nga qytetarët, emërohen nga kryetarët e bashkive. Jo vetëm kaq. Atëherë çdo bëhet? Jo vetëm kaq. Cili është thelbi i problemit? Jo vetëm kanë dashur ta kapin pushtetin lokal, por po kështu ta gjunjëzojnë decentralizimin si koncept, sepse sot pushteti vendor ka detyra, ka kompetenca, por nuk ka fonde për t'i bërë këto. Dhe është në dorë të pushtetit qendror, i cili vendos t'i jap 100 milion euro kryetarit bashkisë dhe oligarkëve në filan qytet dhe të vendos një qytet tjetër, një bashki tjetër në embargo totale prej natit politik. Kjo është shumë e qartë çështja. Kjo është primitive. Opozita do konsulton një projekt. Partia Demokratike do konsultojnë një projekt në këtë proces të konsultimit, sa i përket ndarjes territoriale. Ne kemi mbledhur gjatë kësaj kohe kërkesat e shumë qytetarëve, të cilat kërkojnë të rikthehen ndarjes territoriale dhe të studiojë të gjitha mënyrat dhe format për ta bërë efektive këtë ndarje territoriale. Në çdo rast, Partia Demokratike po përgatitet për një përballje totale dhe për fitore të zgjedhjeve lokale. Pra, a jeni të keqartur që munguat në reformën administrative si forcë? Për një arsye të thjeshtë, sepse ajo do të përbënte vetëm një alibi për një proces i cili nuk i shërben Shqipërisë, nuk shërben qytetarëve, por i shërben vetëm një pjesë të partive politike. Për të marrë dhe ne kafshatën tonë të vogël të mjerimit që do na rezervonte PS-ja. Tek reforma drejtësisë ju lutet një rol korrektues gjatë gjithë kohës. Ktu nuk kishte asnjë shans sepse një njëjti rol edhe në reformën administrative. Sepse reforma drejtësi pati mekanizmat e veta të kontrollit, pati në fund fare arbitër të rëndësishëm siç ishte Komisioni i Venecias, ndërsa ky ishte një proces në errësirë dhe i palegitimuar nga institucion. Një gjë nga zgjedhja, siç është ligji i dekriminalizimit, si s'mund të arrini diçka duke marrë pjesë në reformën administrative, duket pak e vështirë për ta besuar, nëse do të merrni pjesë. Po. Sepse ligji i dekriminalizimit në radhë parë është një betejë 2 vjeçare që kaloi përmes bojkotit parlamentar, ndërsa kjo ishte një betejë që zgjati më pak se një vit. Dhe që ndodhin ndërkohë që ne po zhvillonim betejën për dekriminalizimin, ndërkohë që ne po zhvillonim betejën kundër krimit, dhe që ndodhi me një qëllim të vetëm për të nxjerrë jashtë opozitën ose në rastin më të mirë për ta përdorur si fasadë. Nuk arritën dot me Partinë Demokratike, përdorën një pjesë të opozitës atëhershme që e kooptuan PD-jun. Pra qëllimet e majorancës në atë moment ishin të qarta, jo për t'i ofruar shqiptarëve decentralizim, por për të bërë një hartë të interesit elektoral. Dhe Partia Demokratike kishte 2 rrugë.
ose ta bekonte këtë hartë me praninë e vet, duke marrë 1, 2, 3, 4 bashki që sot mund të kishte me kryetarin e vet, ose duke mbajtur qendrimin e saj të prerë që kjo është një hartë kundër interesit qytetar dhe që ne në rastin më të parë të mundshëm, bashkë me qytetarët shqiptar do t'ja kthejmë përsëri gjykimin e tyre. Kryeministri ka thënë publikisht që është i gatshëm për reformën administrative me kush që të ulet numri i njësive vendore. Do të thonë ka këtë qendrim Partia Demokratike apo është për idenë e rritjes? Kryeministri ndoshta do të ketë një bashki të vetme, kjo do të theshtonte shumë gjërat, sepse do nxirrte pa edhe subkonsciencën e tij si një kryebashkiak i madh i Shqipërisë, jo si një kryeministër. Po kjo është thellësisht antidemokratike dhe është kundër gjithçka që unë besoj dhe që Partia Demokratike beson. Ne besojmë se pushteti sa më afër qytetarit, aq më demokratik, aq më i vlefshëm është. Ky është themeli i besimit konservator, decentralizimi i pushtetit, dekoncentrimi i pushtetit, pushteti sa më afër qytetarit, dhe ne do të luftojmë që kjo të jetë realitet në përputhje me dëshirat e njerëzve, jo me projeksionet politike të Partisë Demokratike, as sot në opozitë, as nesër në pushtet. Zoti Basha, keni përmend gjatë gjithë bisedës të paktën mbi 10 herë fjalën betejë. A nuk do të ishte mirë fjala proces se sa betejë? Ndaj diçka personale, dje po ndiqnim bashkë me ti me bi, që s'kam mbushur akoma 11 vjeç, po ndiqnim, se rastisëm bashkë, s'para, po ndiqnim fundin e zgjedhjeve në mbylljen e procesit zgjedhor në Gjermani. Ajo flet anglisht. E kishim te Deutsche Welle ku Schulzi dhe pastaj Merkeli flisnin gjermanisht dhe përktheheshte në anglisht. Më tha, këtu pse flasin gjithmonë luftë, ja, luftë, betejë, luftë, betejë, dhe kjo është e vërteta. Edhe fjalori politikanëve gjerman përmban të njëjtat shprehje. Dita pas exit pollit, domethënë forcë, bashkim, luftë, betejë. Është pyetje interesante kjo që parashtrove se di se sa aktuale është, sepse nëse ka një rëndësi sot, ka rëndësi beteja ndaj të keqes. Jo ndaj, dhe këtë se them për një forcë vetëm politike, po ndaj të keqes, sepse nuk ka asnjë arsye tjetër që njerëzit të duan të largohen përveç se kur e keqja pllakos vendin. Dhe e rëndësishme di çfarë është që të mbetet betejë politike. Politika është vazhdim i luftës me mjete të tjera. Të mbetet betejë politike, që vendit i ofrohet një rrugdalje politike. Vazhdimi i luftës me mjete të tjera. Pikërisht. Okej. Kemi një Po, nëse është e kontekstit? Ka dhe pjesë të tretë. Ka dhe një pjesë të tretë. Okej, kalojmë një hapësirë publicitare, si gjithmonë jemi me vonesë për shkak të kësaj interviste të rëndësishme dhe vim në pjesën e tretë emisione. Do flasim për sërish për PD në kuvend, për marrëdhëniet me LSI-n dhe më shumë se kaq. Rikthehemi, jemi live nderuar teleshikues, jemi live në Facebook në Eni Vasili Studio e Hapur, jemi live në live stream në faqen e Balkanwebit. Vazhdoni votoni në sondazhin e Balkanwebit, vendosur aty posaçërisht për emisionin ton, po e kemi përgjigjen me sa pash, nuk kemi pse presim fundin, mund ta shohim përgjigjen në këto momente. Rrezikon të përçahet 86% vota dhe nuk rrezikon të përçahet 14%. Ka një shqetësim këtu. Ka një pyetje që mund të bëja një sugjerim, domethënë që nuk është fjala që a rrezikon të përçahet. Atë procesin e shizmës apo të fraksioneve ka kaluar gjatë këtyre 3 muajve. Jo, në këtë moment nëpërmjet fraksioneve është ideja. Mos bëj diversion për pyetjen tonë sondazhit. Sigurisht ajo tregon një trend, se nuk është ndonjë metodologji, ishte thjesht një pyetje në faqen tonë të webit. Pra ka një shqetësim Basha, mendon që ka një shqetësim në publik? Jo, me thënë jam atë që thot Lutfiu që për 3 muaj ngjarjet e Partinë Demokratike, po dhe reflektimi i tyre sa i drejt, aq edhe vicioz nga faktorë të ndryshëm, në veçanti nga mediat afër qeverisë, padyshim që ka reflektuar këtë shqetësim të madh, që është dhe shqetësimi i demokratëve, sa i përket bashkimit gjithë energjive opozitare për përballje me Edi Ramën. Dhe unë mendoj që atë shikoni aty, nuk shikoni diçka të re. Sfida është sfida e bashkimit, natyrisht, sfida e bashkimit real, jo thjesht bashkimit fizik apo bashkimit për sy e faqe, sfida e bashkimit të kujdo që ndjen se ka një mision të përbashkët me demokratët. Kush e ka përçarë që do të bashkohet Basha? Se këtu është një problem shumë i madh. Se për mua, domethënë, ndarja, krijimi i partive të reja politike nuk është ndonjë, se këtu janë 50 parti. Nuk është ndonjë bobo e madhe. Por nganjëherë Po është e përçarë PD-ja që do të bashkohet. Jo. Atëherë ta shpjegojmë këtë pjesë. Okej. Kush e ka përçarë Partinë Demokratike? Po është e përçarë që do të bashkohet. Se do i thoni bashkimi. Çfarë do të bashkohet? Ka individ në Partinë Demokratike, të cilët nuk kanë qenë dakord me një pjesë vendimarrjes time, kjo është e qartë. Po. Disa prej tyre ka mundësi? Nëse jeni bindur për ato që keni marrë, çfarë të keq e ka? Po sigurisht që jam i bindur dhe i ka marrë ato vendime të vështira të cilat i ka marrë. Nuk është ky problemi. Problemi është cili është qëndrimi im sot. Dhe qëndrimi im sot është për çdo që realisht do të kontriboj
për përballjen me të keqen këtë vend, rruga për në Partinë Demokratike është e hapur, nuk ka pengesa. Dhe ky proces që po nis tani do të përfundoj me ndryshime të reja, modernizime të Partisë Demokratike, do ta ketë edhe më të lehtë rrugën çdo kush për t'u rikthyer, për të ardhur, për t'u aktivizuar brenda Partisë Demokratike. Ky është mesazhi, çfarë e thjeshtë. Por ju propozoni një parti unitare? Po jo më se ke obsesion. Ku jeni Partia Demokratike s'ka qenë. Parti me pse jo fraksione pra po flas? Sot mund të keni ide të tjera, mund të keni ide të ndryshme nga ju për shembull. Mendoj që e tham, po ta shpjegoj edhe një herë. Mensat falas nga kujtun çka kështu. Po më patjetër. Po. Mund të keni gjëra mund të keni ide më të mira. I ke plotësisht drejt. Po pra, po dakor, po si do jenë antar të thjesht partie apo do përfaqësohen në forume? Kjo është ideja. Shikoj se po hidhesh nga dega ndek. Ti marrim një nga një pyetje? I marrim. Mendimi ndryshe ka patur dhe do të ketë prapë vend. Nuk ka nevojë për ndryshime. Po nëse ka nevojë për ndryshime që të kenë edhe më shumë siguri, urdhëroni ti bëjmë. Në statut. Në statut dhe në organizim dhe çdo gjë tjetër. Për mendimin ndryshe. Për mendimin ndryshe. Ndërsa kjo që thoni ju, që fraksione, e tham për fraksione. Nuk ka qenë dhe nuk mund të jetë kurrë Partia Demokratike parti unitare. Sepse është një parti që bashkon, ka bashkuar që nga themelimi i saj të përndjekur, pronar, student, intelektual, akademik, ish komunist që janë kthyer kundër Partisë Komuniste, Partisë Punës, biznesin e vogël dhe të mesëm, fermer, është një parti popullore në kuptimin e vërtet. Prandaj dhe partia jonë si më është Partia Popullore Europiane, që ngërthen gjitha këto interesa brenda flukseve konservatore, kuptimin social të fjalës, dhe mendimit liberal në kuptimin filozofik dhe ekonomik të fjalës. Këto janë sinoret e partisë tonë. Është një parti do thonin në miqtë. Shiko, ja them diçka, dje ishim mendim ndryshe këta që dje ishim ta mbaroj se ka kuriozitet. Dje ishim me një delegacion të kristian-demokratëve holandez. Se edhe këtu nuk shtëruan bombardimet e medias kapur. Që është një parti e cila e ka ndihmuar Shqipërinë, unë kam qenë ministri i jashtëm, ku na ka ndihmuar për ta futur vendin NATO dhe për të hequr vizat për shqiptarët. Ndryshe nga ç'thoshte një kronikë e paguar apo e sponsorizuar apo e dirigjuar në një televizion kryesor kombëtar nga Edi Rama. Dhe ata faktikisht kishin ardhur për të parë si mund të ndihmojmë Shqipërinë, në veçantë Partinë Demokratike, në një moment decisiv të vështirë për demokracinë dhe për luftën kundër krimit dhe për të ardhmen europiane. Nuk është të tjerat janë spekulime boshe. Në orientimin që bën, shiko, ju përmbledh një element që tek ne i përmbledh një spektër i gjërit djathës. Ju keni konservatorët që jemi ne, kristian-demokratët. Ju keni qeverinë e vogël, taksat e ulta, mbështetjen për biznesin e vogël të mesëm, që është Partia Popullore për Liri e Demokraci, aktualisht partia më e madhe në Holand. Ju keni një vëmendje të veçantë ndaj arsimit, që u sjell drejt një partie tjetër centriste të 66-s. Pra, fjala më e mirë që mund t'ju përshkruaj ju, jeni një parti ombrell dhe jeni tamam në familjen tonë që është Partia Popullore Europiane. E themte me fjalët e holandesit, se nganjëherë duhet dëgjojmë të huajin që të besojmë njëri tjetrin. Partia Demokratike i ka patur dhe i ka këto flukse. Çdo kush që gjen veten këto flukse nuk ka pasur kurrë presion që të largohet nga botkuptimi, nga ideologjia, cilës i përket. Përkundazi, është ftuar që të jap kontributin e tij dhe të saj. Kemi bërë mjaftueshëm për të përndjekurit politik? Jo. Urdhroni, jepni kontributin tuaj, bëni presionin, leadership, në aksionin politik, grupit parlamentar, Partisë Demokratike, në terren, në institucione, që të bëjmë atë që na takon. Të lajmë edhe borxhin, që është shumë herë më i madh i joni se i përfaqësojmë ne të përndjekurit se sa i persekutorëve të tyre të Partisë Socialiste. Kemi bërë mjaftueshëm për fermerët. Kemi bërë mjaftueshëm për biznesin e vogël të mesëm, kemi bërë mjaftueshëm për pronarët, për rinin, për gruan. Pra Partia Demokratike është një parti e flukseve, nuk është një parti unitare. Ta sqarojmë një herë dhe nuk mund të jetë kurrë një parti unitare. Unë nuk e shoh veten time kurrë, sa të jem gjallë, në një parti demokratike unitare, por një parti fluksesh që bashkohet rreth këtyre vlerave, sepse vlerat që na bashkojnë janë të njëjtat. S'ka rëndësi nëse je përndjekur, je pronar, apo je fermer, apo je biznes i vogël dhe i mesëm, besojmë tek liria, liria e individit, liria sipërmarrjes, liria fjalës, liria e besimit. Ne besojmë tek demokracia, tek vendimarrja përmes votës lirë. Flisni ju për shembull kur kemi disa ish eksponent të rëndësishëm të Partisë Demokratike, si zonja Topalli, zoti Patozi apo të tjerë që ju kontestojnë News Leader, thotë zonja Topalli thotë ju sjeni vërtet. Ai po ka shitur Partinë Demokratike etj. Pra, kur fitet me këtë gjuhë nga pala tjetër dhe kur është ky kontestim, për çfarë bashkimi flisni ju se ndoshta pastaj do flasim për hipokrizi dhe nga ana jo, i dukosh hipokrizia. Që kërkon hipokrizia. Unë s'flas për një apo për dy individ. Unë flas për të gjithë. Tani këta janë individ të rëndësishëm. Po cicmis, po pyes tani, se po flisni vetëm ju. Patjetër më mbaroj. Ti më pyeti më përgjigjem. Përgjigjja mund të jetë pak më e gjatë. Çdo njeri përfaqëson veten e tij. Çdo njeri përfaqëson veten e tij. Po këtë do bashkosh pra, këtë po flas. Ka në Partinë Demokratike njerëz të cilët me të drejtë janë lënduar nga
natyra e procesit pas 22 majit. Qëndrimet që kanë mbajtur ndaj fateve të Partisë Demokratike, ndaj betejës elektorale, ndaj kontributit të tyre në parti, investimit të tyre në parti, ndaj fateve të demokratëve të thjesht, i ndajnë, nuk do të thoja në grupe, por se cili individ pastaj ka pasur sjelljen e vet dhe duhet të ketë reflektimin e vet për atë që ka bërë apo që nuk ka bërë, raport me detyrimet ndaj demokratëve, ndaj Partisë Demokratike, ndaj grupit. Veçanërisht kur ky grup i ka investuar ata me përgjegjësi dhe pushtet për 20 vite me radhë. Jemi të qartë këtu? Deri këtu je i qartë? Ka të tjerë që këtu janë të rinj, koordinatorët e Partisë Demokratike, antarët të Këshillit Kombëtar. Për këta flasim për bashkim. Si, të cilët e kanë parë këtë proces si një mundësi dhe për arsye të drejta, të padrejta janë të shkënjyer. Ka të tjerë të cilët kanë dashur të çojnë një tjetër përfaqësim në listën. Pra ka një sër grupesh demokratësh të cilët kanë më dyshjet e tyre, kanë pakënaqësitë e tyre dhe kjo është fare normale. Pra thirrja për bashkim nuk i drejtohet këtyre që kontestojnë kryetarin dhe flasin me këtë gjuhë apo jo? Thirrja për bashkim është një thirrje normale që një parti politike bën çdo sekond tjetës vet politike. Themelor është kjo, që Partia Demokratike ka qenë dhe është e hapur dhe unë do të bëj gjithçka si kryetar që çdo kush të gjejë vetveten nëse dëshiron të kontribuojë. Pastaj mbledhjeve personale kam zgjedhur mos t'i përgjigjem. E di pse? Jo se jam më katolik se papa. Për një arsye shumë pragmatike. Jo se unë jam nën Tereza, më i miri, si jam shenjtë. Se nga njëherë mërzitem dhe unë vjen majt hundës kur shpifjet, mendimet personale i shesin për fakte dhe them t'i fus një flakurim, pastaj përmbahen. Për një arsye fare pragmatike që ka të bëjë me pozicionin tim dhe përgjegjësitë e mia si kryetari i Partisë Demokratike. Këta persona nuk i shërben asgjëje kur shfryn mbledhjen e tyre brenda shtëpisë tonë. Këta persona i shërben vetëm Partisë Socialiste dhe Edi Ramës, kur angazhohen në një tiradë sharjes dhe sulmesh që denigrojnë në nivel personal pa asnjë thelb politik. Nëse unë ju përgjigjem, unë bëj një të gjë, unë vazhdoj shërbimin ndaj Edi Ramës. Dhe me gjasa provokoj një kundërpërgjigje që e thellon shërbimin ndaj Edi Ramës. Ndaj kam zgjedhur jo sepse jam shenjtë, po për një interes më të lartë të Partisë Demokratike, të injoroj totalisht çdo sulm personal, çdo shprehje mbledhi, çdo shitje mendimi, opinioni si faktet pa kontestueshme dhe të përqendrohem tek detyra ime si kryetari i Partisë Demokratike, që është ringjallja e besimit te çdo demokrat i lënduar dhe bashkimi i gjithë demokratëve për një mision të madh që kemi. Dhe kjo vjen vetëm duke pas një parti demokratike të fortë dhe të bashkuar. Dhe e fortë dhe e bashkuar do të jetë. Dikush që nuk e gjen veten këtë mision, dikush që nuk e gjen veten në këtë mision, mund të jetë i lodhur përkohësisht, mund të jetë i lodhur përjetësisht. Një gjë është e sigurt, nga Lulzim Basha, pozicionet e tij si kryetari i Partisë Demokratike, për çdo që do të jetë pjesë e një partie demokratike të fortë dhe të bashkuar për të kundërvënë Edi Ramës, nuk do të ketë asnjë pengesë. Do të ketë gjithmonë një derë të hapur për të kontribuar. Edhe për to palle. Zoti Basha, Shqipëria është një vend ndryshe nga vendet e rajonit që ka pas gjithmonë opozitën si alternativë ndaj pushtetit dhe është drejt kjo që ju thoni që Partia Demokratike ka mbledhur brenda shtëpisë vet flukse të ndryshme. Në një farë mënyrë, nëse të përdor një metaforë, ka qenë një fe popullore. Si kryetari i kësaj partie, çfarë shikoni si rrezik që nga fe mund të kthehet në një sekt? Nëse braktisim interesin publik. Nëse ne shihemi si një parti që i shërben një grushti njerëzish që të vinë pushtet, që të bënë ministra, drejtorë të përgjithshëm, zëvendës ministra, që të rregullojnë familjen e tyre në punë, që të kapin apo të zhvillojnë biznese, që të bëjnë çdo lloj pazari vetëm për interesin e tyre apo një grupi të ngushtë njerëzish, nëse partia shihet si një tjetër parti e sistemit kalbur politik shqiptar, që ekziston për të qenë pushtet apo nëse jo për të qenë pushtet, për të vënë radhë për të qenë pushtet, mendoj se ky është dhe duhet të jetë. Mendoj se ky është dhe duhet të jetë. Edi Rama para se të merrte pushtetin. Mendoj se ky është dhe duhet të jetë. Po para se ta merrte kështu thoshte edhe ne. Mendoj se ky është dhe duhet të jetë fundi i çdo partie politike dhe nëse është kështu, Partia Demokratike e meriton fundin. Po Partia Demokratike ka treguar diçka tjetër. Diçka tjetër që nuk e ka treguar për fat keq asnjë parti politike sot në sistem. Partia Demokratike ka treguar se sakrifikon edhe pushtetin e vet, edhe shanset për të ardhur pushtet për të luftuar për kauzat morale të këtij vendi. Se është përballur me krimin kur tjerët ulnin kokën. Se i ka denoncuar, fal ta mbaroj, të lutem ta mbaroj. Tani krimin e lat jashtë. Si? Një nga përballësit, një zonjë që foli për herë të parë në parlament dhe tha. Po mirë, ky është mendimi yt. Unë them që është brenda, unë them që është në Partinë Demokratike. Ti thua Partia Demokratike është grupi parlamentar, e tham një mirë herë këtë. Jashtë parlamentit tash. Çfarë mesazhi për këtë rast? Mesazhi është ky.
Nuk është ndëshkim, thaj, largimi nga parlamenti. Mendoj që e kemi stërë thënë, mos ta bëjmë të mërzitshëm. E nxorët vetë në kontekstin. Po nuk kam gjema, nuk është Partia Demokratike, ta themi dhe një nuk është grupi parlamentar i Partisë Demokratike, shumë e madhe. Politika aktive. Po jo më keni gabim ju, po tjerë nuk duhet ekzistojnë si pashu, tjerë çajnë, sklever që punojnë për ata që janë aty, e keni gabim, është koncept, më fal Eni, unë mendoj që është një koncept shumë i vjetruar i politikës ky. Dhe është koncept kaq centrist, kaq i mbyllur, asfiksus, që politiku bëka vetëm sallën e parlamentit. Jo, politik bëhet kudo. Po të kesh vullnetin, po të kesh dëshirën. Ndërsa në sallën e parlamentit duhet ketë vend për ciklim dhe riciklim elitash. Elita, ama jo... Edhe ardhi edhe shkuari, po elita duhet prodhohet lutin, se nuk ka akademi Partia Demokratike që sa të bëhet elita i pastaj fundet. Pra kjo është. Po thelbi është ky edhe një herë. Do të kaloj normalisht një kështu një... Mirë, dakord. Nga devolli... Do të kaloj një stazh normalisht. Ose një test inteligjencë të pak. Unë më devolli, kështu që mos më drejto. Shiko. Okej, nga zonë, po detyra duhet kalojmë fare. Unë e kuptoj që edhe ju bini pre e asaj që opozita është problemi. Unë prapë të shikoj si vlerësim. Se ju vazhdoni të keni një kërkesë gjithmonë më të lartë ndaj opozitës, mu kjo në fakt më komplementon shumë. Vetëm mos harroni se kë kemi përballë. Një stazh përpara. Vetëm se mos harroni kë keni përballë. Vetëm se mos harroni kë kemi përballë. Shikoj pak deputetët aty. Mos t'i përmend me emra, se nuk shkon, edhe me emra mund t'i përmend. Ignorant, kriminal, bandit, drogaxhi, korruptuar, vezvesli. Pra, megjithatë, unë prapë vlerësoj si shenjë të shpresës që ju keni, e vetmja shpresë që është në fakt është Partia Demokratike. Është vetmja parti që u ngrit kundër drogës, që u ngrit kundër krimit, që luftoj për interesin e qytetarëve, ku gjithë tjerët heshtin, apo shikoni si të merrnin llokmen e radhës. Të gjithë tjerët. Do ketë koalicion opozitar në opozit me LSI-n apo? Koncepti koalicionit opozitar apo koncepti frontit opozitar, po. Një koalicion opozitar s'mund të ketë se ka vetëm koalicion qeveritar. Opozita është opozit. Ne jemi opozit, LSI-ja i ka thënë vetes opozit. Ne do të luftojmë për drejtat e njerëzve, ne do të luftojmë për mirëqenien e njerëzve. Nëse në këto llogore ku jemi ne duke luftuar për drejtat e njerëzve dhe mirëqenien e njerëzve, vjen dhe LSI-ja, atëherë normalisht do të ketë një bashkëpunim opozitar. Bashkëpunimi opozitar nuk do të thotë nevojshmërisht që do jemi një front politik, mund të jetë bashkëpunim institucional, mund të jetë bashkëndim opozitar, por kjo do të varet nëse dhe LSI-ja do ta shohë veten në llogorin ku ne jemi. Dhe llogoria ku jemi ne është llogoria e mbrojtjes së të drejtave të qytetarëve dhe mirëqenies së qytetarëve. Kushtet që ju tha tani me një qeveri që ka bler votat me kriminalë etj e lyp nevoja që të jetë front edhe i fortë shumë, jo kaq pak, megjithatë e gjikoni ju dëshira. E gjikoni ju me realizëm politik, nëse ke nevojë të ta zbërthej, po ta zbërthej. Ne jemi llogore për interesin e qytetarëve, për drejtat e tyre, për mirëqenien e tyre. Qoftë në qëndrimin që kemi ndaj projekt ligjeve të qeverisë, qoftë qëndrimin që kemi ndaj akteve të qeverisë, qoftë qëndrime tjera politike që mbajmë aty. Nëse në këto llogore gjen veten dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, atëherë bashkëpunimi do të jetë i natyrshëm. Unë flas për Partinë Demokratike, për LSI nuk të flas dot. Fakti që keni dhënë në Komisionin e Shëndetësisë është një shenjë afrimi midis jush? Jo, si kemi dhënë asgjë LSI-s. Ndarja e komisioneve është një traditë parlamentare dhe në këtë kuptim, normalisht me numrin e deputetëve që ka sot në këtë kuvend, siç është ky kuvend, i legjitim siç u shpreha, po kjo është për momentin korniza në cilën ne operojmë politikisht, se përndryshe s'ka më kornizë politike, na mbetet kapim hujt, po derisa sa kohë që jemi këtu brenda ka disa rregulla. Me 19 deputet i takon kryesimin një komisioni që në vetvete kur janë opozitë s'do thotë asgjë, sepse kemi deklaruar se do prisni që opozita që të japi prova opozitare LSI-ja. Kjo është jo, këtë po sqaroja që kur kryeson një komision kur janë opozitë është një vrim në ujë sepse s'ke dorë asgjë se votat i ka prap shumica. Ju keni deklaruar se do shikoni mundësinë e bashkëpunimit me çdo parti opozitare për reformën zgjedhore, keni patur kontakte me zërin Kryemadhi për këtë çështje? Nuk kam patur kontakt me LSI-n për këtë çështje. Natyrisht, kontaktet ka nisur me aleatët tanë parlamentar para 2 ditësh, do të zgjerohen me aleatët tanë bllokun opozitar ku përfshihen dhe parti opozitare jo parlamentare. Dhe në vijim të kësaj natyrisht jemi të hapur për bashkëpunim me çdo forcë tjetër politike opozitare për të bashkërenduar përpjekjet për një sistem të drejtë zgjedhor që i ofron qytetarëve sistemin më të mirë të përfaqësimit në kuvend dhe mbi të gjitha ruan votën e tyre dhe për këtë prioriteti ynë dhe urgjenca është votimi elektronik, numrimi elektronik. Zoti Basha, që Partia Demokratike të vi pushtet, sigurisht do të marrë zemrat dhe mendjet e njerëzve që nuk i ka votuesit vet. Por potencialisht mund të ketë votues të vet. Si do t'i thonit ju një votues të tillë, identifikiti një votues të tillë, nëse ai do të thotë, kjo parti nuk mbledh dot rreth vetes, ish antar kryesie, ish deputet, ish figura të rëndësishme të saj, edhe pse do të votojmë për të. Mendja ma do, qofshe i gabuar,
Një votues i pavendosur se ka mendjen tek kryesia e Partisë Demokratike, po e ka mendjen tek oferta e Partisë Demokratike. Duhet ta ketë pak. Edhe është pikërisht tek ajo që ne do t'i ofrojmë këtyre votuesve, t'i quat pavendosur, votues gri apo swing, çfarëdo që t'i quajmë. Është e rëndësishme të kuptojnë e para punës çfarë vlerash përfaqësojmë ne si parti politike. Pse i përfaqësojmë, pse besojmë në këto vlera? Pra vlerat e lirisë, demokracisë, lirisë individuale, individualitetit, qeverisë vogël, qytetarit fort, me një shtet shërbëtor ndaj qytetarit, jo një qytetar shërbëtor ndaj shtetit, me një ekonomi të fortë që vjen përmes iniciativës lirë dhe jo përmes 5 oligarkëve që harxojnë gjithë parat e shtetit dhe marrin gjithë tendrat e koncesionit, me një sistem arsimor që shikohet si prioriteteve sepse është investimi më i madh për të ardhmen e qytetarëve, me një sektor bujqësor dhe blektoral që përbën mbi 50% popullsisë, 25 deri në 30% prodhimit brendshëm bruto që ka nevojë si në çdo shtet tjetër në shtetet evropiane për ndihmën e shtetit. Pra parimet tona, vlerat tona, programi ynë dhe ndarja e këtij programi në mënyrë sa më njerëzore, sa më të kuptueshme, me çdo shtresë të qytetarëve, të Shqipërisë, të njerëzve, të brezave, që nga më të rinjt e deri tek më të moshuarit, për të kuptuar që ne kemi zgjidhjet. Ne kemi vizionin rreth parë, një vizion evropian. E dyta, ne kemi zgjidhjet në këtë situatë që duket e rëndë pak kapërcyeshme, ne kemi zgjidhjet që janë zgjidhjet vullnetit politik. Nuk kemi shkop magjik, por ne kemi vullnetin t'i themi si këtej krimit dhe ta nxjerrim nga parlamenti dhe nga qeverisja. Ne kemi vullnetin të kemi ministër të brendshëm, një njerëz të ndershëm që do ta luftojë krimin veç që ta ketë në preher në formën e kushërive, vëllezërve apo klaneve kriminale. Ne kemi vullnetin të ndajmë një herë mirë me oligarkinë dhe oligarkët si një fenomen i shëmtuar i tranzicionit dhe të hapim konkurrencën e lirë për çdo që ka ide, ka kapital, ka talent, për t'i dhënë mundësinë çdo kujt që të çajë me djersën e ballit. Pra, dhe ky natyrisht është një proces që nuk kalon përmes deklaratave të mia si kryetar. Është një proces i cili do të nisë shumë shpejt dhe do të shtrihet anë mban vendit për t'ju shpjeguar edhe një herë shqiptarëve kush janë në vitin 2017 demokratët. Çfarë besojnë demokratët dhe pse është e rëndësishme që këtë besim ta ndajmë sa më shumë shqiptar duke kthyer Partinë Demokratike në forcë kryesore politike. Edhe një pyetje zoti Basha, më shumë se 100.000 shqiptar kanë lënë Shqipërinë, nuk kanë pasur durimin që ta bëjnë Shqipërinë si Gjermania, por kanë shkuar të punojnë në Gjermani. Dhe ky trend duket që po vijon edhe nga dhënat e fundit ditës sotme që qindrat e mijëra shqiptar kërkojnë të ardhmen e tyre jashtë Shqipërisë. Do të thënë, si do t'i bind Partia Demokratike se është një alternativë e besueshme, e fortë për të ardhur në pushtet që të qëndrojnë në Shqipëri dhe ta shikojnë të ardhmen e tyre në këtë vend dhe jo duke emigruar. Po njëra sjell tjetrën, mendoj unë. Qofse alternativa jonë është një alternativë e besueshme, ajo do të gjenerojë mjaftueshëm energji brenda vendit, po edhe ata shqiptarë që janë larguar nga vendi, por që me shpirt menduan dhe ata të kenë zgjidhjen e tyre në vendin e tyre. Pra, në këtë kuptim, çfarë është e rëndësishme është që së bashku me gjithë shqiptarët e ndershëm, ne të konkludojmë mbi një hartë rrugë, një road map, hapave kryesorë që duhen hedhur për të rikthyer shpresën në Shqipëri. Hapi i parë është reformimi i politikës. Sistemi politik është i kalbur. Ky është sistemi kalbur politik që i shërben vetëm vetes, vetëm politikanëve, që sot jetojnë më të izoluar se kurrë nga qytetarët, jetojnë në vila luksi, hanë restorante luksi, dalin në studio luksi dhe nuk kanë asgjë të përbashkët me jetën e përditshme të qytetarëve shqiptarë. Pushteti i tyre nuk varet nga vullneti i qytetarëve, varet nga bashkëpunimi i korruptuar me oligarkët dhe me kriminalët dhe me drogmenët. Pra, hapi parë është reformimi i sistemit politik. Hapi parë për reformimin e sistemit politik është reformimi i sistemit zgjedhor. Mendoj se Partia Demokratike edhe kësaj radhe i ka prioritetet e duhura. I kishim edhe në fillim, kur folim për dekriminalizimin, kur folim për rrezikun e drogës. Nuk duhet të hidhrohemi, dhe kjo është një ftesë që ju kanë bërë të bashkëpunëtorëve të mi, dhe i bëj çdo demokrati sot nga kjo studio, çdo bashkëluftëtar i demokrat në këtë betejë, nuk duhet të hidhrohemi sepse kemi humbur një betejë, sepse nuk është dëgjuar zëri jon edhe kur mendonim se kishim të drejtë. Sepse ajo që ka rëndësi nuk është fati një betejë, por është fati i luftës. Dhe që lufta të përfundojë me fitoren e Shqipërisë dhe të shqiptarëve është e domosdoshme që Partia Demokratike ta vazhdojë luftën. Prioritetet tona janë prioritetet e drejta. Prioriteti ynë më i drejtë sot është rikthimi i zgjedhjeve të lira të ndershme për të reformuar përmes zgjedhjeve të lira të ndershme sistemin e kalbur politik që sot i shërben vetëm elitës së korruptuar politike në vend dhe një grushti lokale pa reformë zgjedhore. Këtë e thatë ju, dhe në qofse do më thënë këtu jemi për të bërë strekëmsha. Jo, është Thelbin, që si thoni që pak të nuk ka asnjë hap tjetër, do të thotë që 2 vitet e ardhshme ndoshta
Unë nuk marr guximin të flas për 2 vitet e ardhshme, po them për javën e ardhshme prioriteti ynë është që kërkesa jonë për reformën zgjedhore të kalojë, miratohet komisioni dhe të nisë me njëherë puna për votimin elektronik. Besoj që meqense ajo oferta politike, programi që u patët u refuzua në zgjedhjen 25 qershorit, besoj që edhe aty keni diçka për ndryshuar apo jo. Sa i përket për ofertës suaj për taksa të ulta dhe shpenzime të larta. Nuk është ashtu. Është një nuk u kuptova tani se jemi pas faktit, jemi pranë faktit kryer. E them mendimin tënd. A do të rishikohet apo jo? E them mendimin tënd. Për të bërë më konservatore, për të bërë më e djathtë. Më konservator se aq nuk ka ku të shkojë, ti e ke fjalën më liberal. Po, mund të bëhet më liberal si program, absolutisht. Bindja ime thellë është që arsimi meriton një vëmendje disproporcionale në Shqipërinë e 2017-s dhe ndoshta edhe për 20 vitet e ardhshme. Kjo është një bindje që e kam ndarë dhe me ekspertët shqiptar dhe të huaj që ndihmuan program. Problemi nuk ishte programi, problemi ishte koha e kufizuar për ta shpjeguar këtë program, për t'i bindur njerëzit që ky program është zgjidhja dhe jo thesi millit apo 500.000 lekësh, edhe kur vinte me dorën e djersitur të kriminalëve të fshatit apo të lagjes. Okej, pyetja e fundit ose bloku i fundit pasi është më shumë se një. Zoti Basha, përpara se ta mbyll, dua që rigjet më ndihmoj me një insert nga seanca e fundit e kuvendit, mbajtur pak ditë më parë, ku me të drejtën lajmi vetëm i seancës ishte ndërprerja e fjalës së zotit Berisha nga zoti Ruçi. A mund ta kujtojmë rigjet lutem insertin? Edhe 2 fjalë së fundi. Politika juaj e jashtme është i sallat Maqedonas. Ka mbaroj zoti Berisha, faleminderit ulu. Mos më detyro që në këtë seancë të vazhdoj aplikimin e masave që parashikon rregullorja. Jo, nuk ka asnjë. Zoti Berisha, ulu mos e tepëro tash jasna në planin etik as politik as procedurial. Ulu të lutem. Ulu. Ulu dhe mos i gënje këta kolektetu se i merr qavash, ulu. Në fakt ishte mësuar me zotin Berisha që fliste gjatë, hajsa donte të paktën në parlament, si u ndjet në këto momente? Realisht nuk isha në sallë, isha në drejt me ambasadorin Lu. Ma shpjeguan më vonë kolegët e grupit parlamentar. Nuk është se prisja ndonjë qendrim tjetër nga Gramoz Ruçi. Pat ai edhe kur u çova për të mbajtur replikën time ndaj kryeministrit, që më takon si kryetari i opozitës. Po thuaj se e çoj çështën në konflikt, derisa u bind më jep të drejtën time procedurale, kështu që qofse e veni këtë insert për të diskutuar apo për të akomoduar pritshmëritë ndaj Gramoz Ruçit, lejoni t'ju them që ato pritshmëri janë 0 mos të minus. Okej, në toni cilat janë pritshmëritë tuaj për rolin tuaj dhe zotit Berisha, si do ta ndanin në parlament, se i takon diskurit politik, po të kemi parasysh 4 vitet e kaluara zoti Berisha ka qenë shumë aktiv. Keni bërë një pakt me se si do ta ndani këtë gjë tani? Nuk ka nevojë për pakt midis meje dhe zotit Berisha se si do ndajmë, sepse zoti Berisha është një figurë historike me një peshë specifike në jetën politike shqiptare, po se po në kampin e djathtës Partisë Demokratike, dhe do vazhdoj ta luaj këtë rol, jam i sigurt, në parlament dhe jashtë parlamentit, kurse unë jam kryetari i opozitës, me statusin tim parlamentar, institucional dhe politik, dhe në këtë kuptim mendoj se rolet janë të qarta si për mua dhe për zotin Berisha. A është i hatër mbetur me ju? Këto janë disa nga pyetjet që dërgojnë edhe teleshikuesit. Dhe pikërisht pyetja është kjo, a realisht është i hatër mbetur? Tani mendoj se po kalojmë në planin e roz dhe ky është një emision politik që nuk do t'ja lejmë vetes të kalojmë në diskutime është i hatër mbetur apo është i gëzuar. Më lejoni të them që me zotin Berisha kam ndarë dhe ndaj një bashkëpunim të shkëlqyer. Sigurisht është një situatë e veçantë për mua sepse e kam thënë që një nxënës i shkollës tim politike, por sot kryetari i Partisë Demokratike me atributet plota, gëzoj të gjithë atributet e drejtimit të Partisë Demokratike, të aksionit politik dhe natyrisht kam gjithë përgjegjësitë, siç jam i sigurt e dëgjuat edhe në prononcimin e zotit Berisha para disa javësh për të çuar çdo dilemë dhe çdo investim. Kjo ishte shumë e qartë, po e pranon që i ke këshilltarët mizerabël? Dhe çdo investim dhe çdo investim. Ne kush është këshilltar mizerabël? E pranon këtë gjë? Dhe çdo investim në veçantë të kundërshtarit politik për të vënë dyshim fakti që Partia Demokratike ka një kryetar me atributet plota dhe përgjegjësitë plota të zgjedhur drejt për drejt nga anëtarësia e Partisë Demokratike. Keni përgjigje për pyetjen e Argëllarit për këshilltarin tuaj mizerabël? Po, pyet zotin Berisha, ai nuk të çaj bëri qartë. Po mendoj që është e padenjë për një emision kaq prestigjioz. Jo vetëm prestigjioz, po e kam fjalën në veçantë për këtë se këtu vjen edhe Hapur. Do s'do jeni dhe sillen si Hapur,
Po në diçka që pati, për mendimin tim, shpresoj që pati një vlerë të shtuar për publikun, ta mbyllim me cicmize, prandaj nëse më leoni, duhet ju falenderoj për hapësirën që më kushtuat, edhe për mundësinë që më dhatë edhe përmes pyetjeve tuaja, kur ju kërkoj ndjesë nëse në momentet caktuara nuk kam pasur transigjencë dur, por shpresoj që gjitha çështjet i evidentuam në interesin e publikut dhe transparencës ndaj tij. Mendoj se po dhe jemi në fakt në tejkalim të çdo limiti kohor, shpresoj që 24-at na falë dhe të ndjerë gjeneroz me ne. Faleminderit Zoti Basha që ishit me ne, Dervishi, Erklari, faleminderit që ishit me mua në këtë studio. Takimi i ardhshëm me studion e hapur është nesër mbrëma. Të nderuar shikues, do flasim për një temë shumë të rëndësishme, siç është rendi dhe siguria. Qëndroni me ne.